Ja ku jemi sërish në episodin e radhës, të nderuar ju që na ndiqni gjithmonë dhe jeni kaq shumë besnik ndaj nesh. Jam në episodin e fundit me mikun tim Big Basta, i cili ka disa episode që është me mua këtu në co-host. E falenderoj pafund. Faleminderit ty, ka qenë kënaqësi e papara. Kena bëu qef. Jo, kena bëu qef, shiko. Të ftumit, të mrekullueshëm, edhe muhabeti ka ecë shumë mirë, domethënë pyetje përgjigje nuk ka pa, domethënë kanë vënë re një lirshmëri të paparë. Ne kena kaluar mirë. Edhe ja kena kaluar shumë bukur. Falenderoj shumë që u bëne pjesë edhe përkohësisht e podcastit. Glendi është në zemje, siç e tham, ke episodi kaluam. Kështu që episodin tjetër e kemi në fushë lojës. Megjithatë, këtë episod fundit ne e kemi me një të ftuar special tonin, një mikun ton, një super artist, aktori i jashtëzakonshëm, ladies and gentlemen, Marin Orhanasi. Mener Jush, aktor, Mener Jush. Ja filloj modestia. E thot këtë që ti themi ne jo. Marino. Vllai, si e? do më thonë është, po e nisë me Shqipërinë, është vend shumë i mrekullueshëm, do më thonë është aq i mrekullueshëm sa që në 8 pejçerek territor. Po. Do më thonë jemi popull vital, jemi popull sanguin, po imagjino të ishin 8 pejçerek të mjesit, bidera, i thu kush jetë, pyeta ina jashtë, kush jetë ti thot, unë jam fitime. E kupton, kjo është muhabet. Po shumë, edhe kjo jepi çik suspans ditës, Jo, po pra një them një ditë bukur valla, Ka dinamika, ka. Ka dinamika, është gjë e bukur. Po, një hapa derën, i thash jam hirushje. Si ti thosh? Në një sa bukur ta fillosh ditën kështu me këtë lloj. Jo, aktiviteti, tempi, bravo. Ka dhe një tjetër, për shembull kam një komshi, i cili zgjedh shpesh me nusën e vet, dhe nusa vet një nga mëngjeset e bukura të kësaj toke, po i bërtisë, ç'a burri ti që si ble grus makinë. Dhe ai hyn ke tipat, mbeso për këtë, hyn ke tipat që nuk ja u thy grave zemrën, i thy brinjët. Dhe kaq mbaroi dialogu, 3 ditë. Pendua për deklaratën. Thy brinjët. Po s'deshte më makina normalisht. Me thonë drejtën se po hapim temë pas teme, po më pëlqen ta hapi çik këtë temë. Kohë e vështirë vllai. Vetëm hap kronik, vetëm hap në më pa lajmet, kronika zezë është. Madje shqiptarët nuk shohin më asnjë lajm tjetër se tjerët janë bë krejt monotone, kronika zezë. Kush u vra kur, kush ishte, kë bëri, aludojmë, futemi në rrjetet sociale, që janë Tash, e di se o halli kësaj. Unë mendoj që thjesht nga që është zhvilluar teknologjia, ashtu stacione, telefoni, tash është në dorë, portalet, po. Ndoshta po ka janë vra, po ka janë zi, thjesht nes mëshën veç gjolla. Tash na ka bë dom informacioni tepër ndoshta. Edhe ajo mund të jetë, po nga. Edhe ndikon edhe psikologjikisht pastaj se ti kur një gjë vetëm kështu gjonash. Ju do thoni pse do t'i transmetojnë portalet, pse do t'i ashtu, po është një re negacioni që e mbulon gjithë Shqipërinë në këtë rast. Disbalans midis mirës dhe të keqes. Jo, Ballkani është kryesisht shumë kam përshtypjen, se këtyre, domethënë kam përshtypjen që i duhen njerëzit në vrik, në tension gjithkohës, në mënyrë se kush e di çapo planifikohet në larg qoftë në luftë në diçka. Ne përgjithsisht jemi të qetë. Je shumë drejt, po ne përgjithsisht jemi vend që kemi 300 ditë diell. Dhe po lexoj një studim interesant për këtë punë e diellit, ku radhiteshin pikë pari afrikanët, Amerika e Jugut, që i ka rraf dielli shpejt dhe i vlo gjaku. Po ti vesh edhe ritualet e tyre janë me prerje duarsh, shkëmbësh, domethënë të frikshëm, ja heqin zemrën, ja hajnë armikut. Ne nuk kemi deri në atë grad, po kështu si po shko puna, më duket se po shkoj drejt një kanali që Po, është ndiko shumë Meridiani, domethënë në çfarë pozicionime, po ndiko shumë edhe për gjakun. Që ata i hajnë zemrën e armikut, ne po hajmë njëri tjetrit. Po pastaj ke edhe nordikët që kanë prega ças kanë bë në kohët atëherë. Nordiko, dash Nordiko. Po pra janë ekstremistë, nuk janë ekonomik. Po edhe Italia dhe Franca rrifen po kaq ditë nga dielli, kupton, nuk janë kaq. Ata kanë bërë tyret, po ne jemi ku diun ekstremistë të prikshëm. Se ma hape këtë temën e lajmeve. E di që mund të kem çat trapin e çik me këtë Zelandën, me thënë drejtën, po do të marr një. Po ti ke bërë eksperiencën tënde, që vlen dëgjohet s'ka. Jo, do të marr shembull me. Po flet për një vend që është edhe shivesta e fortë, shivesta e fortë më kanë. Tani, rasti para është për keq, pastaj është për gallat.
Shkoj me një qendër tregtare, nomi, alarmi modh, nuk di, njerëzit duke qa, fatkeqësisht një vajzë kishte prej damarët aty në banjo, edhe, urgjenca modhe, zjarr fiksa të gjithë, aty duhet vinë gjithë. Edhe, sa kisha shku, si shqiptar, tash hap këto portale të Zelandës, tash, të morë vesh qa kanë ndodhur, sa ato s'tjepnin përgjigje. Si gjë. Lajmi parë, 4 pata kalon rrugën. Si lajmi keq, edhe prisja hiq fare. Edhe pastaj e postojnë në Facebookun. Edhe kur Bledisi, mamën Bledisin, edhe e postoj, thash, më boni përshtypje, ndërkohë shofën në Shqipëri këto, më boni përshtypje se kishte as lajm, kur Bledisi komen. Mos e vrit mene, në kanë dhonë këto tonët ato Në të qunët tonë. Këto e kanë dhonë, tha, pa mera, këtu të e gjesh përgjigjen. Problemi është që ata kanë lajm, për shembull, su e di, ishte lajm se kishte hyrë një masë në pemë dhe erdhën 4 zjarr fikse. Ktu ke ne është ku djeg shtëpia, vin 2 zjarr fikse pa i çerek. Njëna është me 3 goma. Problemi nuk është problemi është që ata kanë arritur një nivel krejtësisht të frikshëm për sa i përket humanitetit, por nga ana tjetër edhe ata kanë problemet e veta, se gjithë kjo qetësi dhe gjithë ky zhvillim qoftë për nga ana morale, qoftë për nga ana fizike, do shpërthej diku, se edhe aq mirë, aq bukur të shkojnë punët, nuk është më jetë, sipas nesh. Monotonia pra e vret Robin, si do. Çdo gjendje ti është. Ne nuk jemi popull monoton, ne gjejmë gjithmonë diçka për të kap. Domethënë kemi i arrim drejt atje sa zinë edhe me komçat tona, na myte. Me thon drejtën, ti e hapet çështën e portaleve, unë jam ai burri që neta dhe 7 vjet pa telefon fare dhe pa rrjete sociale. Po. Seriozisht? Po. Edhe nuk ka liri më të madhe. Sa du me bë këtë eksperiment? Vllai do shpëtosh. Po e bëj dot, mos e bëj dot. E di se ne kemi punën aty. Na do puna, po si e bën ti? Pastrusja e pallatit tim pse ka 2 telefona? Kjo s'm del llogaria. Domethënë nuk i pëlqejnë këto shem këto portalet e tjera ku diun çfarë. Pra do të them, na ka marrë dhe çik vala me këto rrjete sociale dhe për çdo gjë, gjithçka ne nuk shohim më lajme. Dhe s'kemi pse ti shohim lajme, thon drejtën se kur tallsha një herë aty në Portokalli thosha që o hoqja prizën vazhdo të Berisha premtote. Unë e kisha heq prizën. Po kështu edhe ky tjetër, kupton? Pra, po këto rrjetet sociale kanë kriju edhe një grop të madhe shpirtërore vllai. Unë nuk jam askush për ta gjykuar, po sipas gjithë studimeve ky është bërë problemi kryesor. Shpeshherë ndoshta po ndodh her pas here, po themi. Që del gjumi notën për shembull, 2 notës, 3 notës. Edhe mua shpesh. Edhe kap telefonin dorë kështu me panë notifikim se edhe na shkruajnë edhe mes notës shoqënie kështu. Po. Mos ka na njërin e hall, unë e lej silent telefonin kur flej gjumë, vijnë ato notifikimet, po as dridhe si gjë. Bëj atë procesin e verifikimit çfarë në një mesazh në gjë, pastaj shko gishti ke në Facebook, në TikTok, në Instagram. Fillon e gishti edhe nuk maro rrënja 2 orë për shkak. Në ora 5 e mjesit, edhe aq natë më vjen atë ditë që ndodha gjë. Ja fus gjumit, pastaj nuk zë gjumin, zë gjumin 6, 6:30, pastaj 7:30 duhet të çohem. Edhe hikën ajo dita kështu. Ndërkohë them, unë betohem që s'kam për ta bëu më. Ndërkohë 90 herë pas here kjo gjë. Domethënë shumë do thoni ju, o vlla, e ke vet fajin pse e merr telefonin në dorë. Shumë e thjesht më thon, po. Gjallit e time, sa ato janë shumë atraktiv. Po ose duhet me bë kështu radikale siç e ke boti kët ndarjen tande me telefonin. Jo, dini që mund ta ndryshoni algoritmin një herë në muaj, do mund të bëni një ndryshim algoritmi një herë në muaj. Pra e heq komplet historinë çka ke pas. Po s'është halli aty më, ti prap ke vezë me do krijosh algoritmin tjetër. Se unë thjesht kam bë unfollow të gjitha këtyre faqeve që vetëm japin video, nuk di, sherre, gjë, se sherret ndodhin për ditë. Okej, po edhe janë të dhunshme këtë drejt po. Janë dhunshme, domethënë thjesht kam bë unfollow këtyne edhe e ndryshoj algoritmi, po nuk është gjë e keqe me pa më u informu kam përshtypjen. Kjo është dilema. Domethënë neve po ç'është të vesh kontroll se i minutazh ke telefoni është ai opsioni po. Po, edhe kontroll po. Unë ditë them që ato kohë që kam qendruar. Si e bone ti kur e bone edhe pse e bone? Arsyeja ishin rrjetet sociale. Edhe kjo ishte për shkak të një ngarkese emotive që pata me njerëz, për shembull. Renis Gjoka është këngëtari im i preferuar, ti je këngëtari im i preferuar. Dhe Renisi dhe ti bashkë përpiqen të më jepni një ndjesi të mirë kur këndoni apo.
pa diskutim që po do kënaqesh dhe veten tënde, se mbi gjitha është emocion për veten, po është për tjerë. Në momentin kur ti nuk më kënaq, thjesht nuk të ndjek, ose e kam pultin dorë, të kthej masë me punën tonë, portokalli për shembull. Po të arrish dhe të mshash dhe nga familja, pa të bërë asgjë, duke u përpjekur me të bërë, ose me të dhënë emocione pozitive, kjo s'ka kuptim më. Kjo ka qenë një nga arsyet, se unë çfarë bëja? Shanin tjerët, arria deri aty se më kapi Ke skeçet e tua po thon, portokalli. Po, më kapi marzia. Lere unë pasaj që imitoja dhe personazhet politik. Unë e kisha kështu herë. I kapi marzia njerëzit tu shaj, tu bë. Edhe unë e kisha përgjigje, madje u çesha edhe location. Po pse me këto punë do merrem në Ne me mor me gjithë dynjon. Po, është ajo pyetja pra që bën ti pse me 2 telefona pastruese. Ne Pa dal, pa dash me paragjiku profesionin e dikujt, po. Jo, s'ka lidhje ajo ka. Janë liru aq shumë smartphone-ët, i merr të përdorme, merr me 20.000 lekë, me 30.000 lekë. Po. Dhe normalisht edhe njëri që s'ka pikën e lidhjes, nuk ja ka idenë valla, kupto? Thjesht krijon një lloj aversioni ose për pikë të qefit e valla sha. Ora po ti thonë një gjë të mirë ai të sha valla, kupto? Ti nuk e kupto, po me ato fillime, unë kam qenë një nga të parët që kisha Instagram. Domethënë se kisha të goxhan ndjekës, por ishin gjithmonë, domethënë postimet, sidomos fëmijët janë o familjare, o profesionale. Po. Madje jo me shah me kriju konflikt me dikë. Atëherë, edhe kur doni me të bëj vretje, ishte vretje krejt normale në kuptimin më të mirë të fjalës dhe me gjuhën më të mirë të përdorur. Po tani jam bo, ore Për sport, do bëjmë për sport. Po mirë për sport. Po më tani, çfarë kanë familja ime më burrë dhe ot. Çfarë kanë fëmijët e mi të lexojnë? Ore, ka pas rasti që mi kthe djali përgjigje njerëzve. Edhe kapet ai. I thash ore bab boll, nuk ja del dot. Ti akoma se ke bë këtë dillin me vete që i person publik duhet ta sakoj tronin nga kjo pjesë. Po më shpirt, po. Jo, është me tipa. Njove edhe Blet Sekon, Qepa, kitarristi i mod. Edhe e ka këtë problem se edhe i kthen përgjigje, domethënë e kam thonë edhe Bletit, po ç'a merresh me rob do? Janë shumë më burrë dhe ot. Janë shumë dhe i moment. Ore kam dëgjuar a ke dëgjuar bofshat vdekmit? Është shprehje që e thon Shkodran, bofshat vdeknat, po e kanë shprehje. Ai e donte fizikisht, e shtronte fizikisht këtë punë. Të Shqipërit do të kena edhe humbje në familje, sidomos në kohën që foli dikush. Ore e kam gjëmu, a më besoj që e kam gjëmu me gjet? Po ç'është kjo punë? Ç'punë ka motra, vllai, nona ime, baba që janë vorë me mishaj tillë, ose s'kam bë kur gjë. As unë s'po të bëj gjë. Pra, kam përshtypjen edhe ne si popull, do i them, e kemi marrë pak mbrapsht këtë çështjen e shpërfaqjes në rrjetet sociale. Ore, është shumë e mirë, nëse ngremi problematik në ato rrjete sociale dhe ajo problematik zhvillohet dhe të krijojmë një lloj unioni njerëzish normal për të folë dhe për të riparuar diçka që nuk shko. Tani po të marr rastin tjetër. Në një intervistë Johnny Depp, që është një nga artistët më të mrekullueshëm që ka jetuar. mrekullueshëm. E pyet ajo dhe i thotë. Ne përshëndesim. Po. Sigurisht po. Edhe do të kthej përgjigje. Dhe ideja është që ajo e pyet thotë si ke raporte thotë me rrjetet sociale. Ai buri shumë i mençur thotë që mirë, jam qëra të mira thotë me bëni postim, me bëni gjë, thotë po ka vetëm një problem. Nuk mban hera letër. Pra, këtu po humbet libri, këtu po humbet leximi dhe ti merr me atë scrollin. Mesazhe të cungume të shkurtra. Tha, po mirë, tha për shembull tha po të bëj, po më po të cungume të shkurtra dhe ti merr informacion shumë të shpejtë, ndërkohë e harron shumë. Harron. Nga studimet ka dalë që bën të shumë dëm trurit. Sepse mbi ngarkon me tema të shkurtra dhe të shpejta dhe ti pastaj truri fillon çorientohet. Dhe i tha, jo, tha shikoj, po bëte një krahasim tjetër, për shembull kjo Kim Kardashian tha ka gati 1 miliard ndjekës, ti ke 25 milion. Tash ndahen punët, tha. Unë punoj me fyt dhe me tru, edhe punoj me byth. Ne jemi në periudhën e bythës vllai. Këtu nuk ka më rëndësi se sa artist je. Çfarë kontributi ke në shoqëri, këtu ka rëndësi vetëm je apo si prezant. Është çështja e imazhit që themi. Me pa, po epshi gjithmonë ka shit, Ka shit epshi më burri dheut, po nuk i zë venin edhe me rojën e parkingut të epshi. Nuk i zë venin profesionit, pra. Çfarë do, normale po. Nuk e di, për mua janë duke dëmtuar rrënjësisht, sidomos shoqërinë shqiptare që ne jemi bërë aq përcip sa që kur thua ti, ai scrolli, po ta marrësh për numër popullsie, ne po shkojmë dali 8 miliardë,
nga 8 miliard persona që jemi vëlla im, ai scrolli që ti bën janë 200 histori, që qarkullojnë pothuajse për ditë, të njëjtat. Po. Dhe sigurisht që ti nuk do të dëgjosh Marinin monolog se si flet për një fenomen negativ ose pozitiv në Shqipëri duke interpretu, por e merr emocionin, bëdau një shpull, hiku kjo. Bëdau një putme. Bëdau një kap me përbythësh. Dhe në raport me popullsinë, pra gjithë këto që shohim me scroll janë 0.0.0.0.0.0.0.0.02%. Pra ti shef 200 video për ditë, duke sikur janë të reja, por në fakt janë të njëjtat dhe në raport me popullsinë janë aq pak, ndërkohë që ti ke shansin me një gjurnis me duke kënu. Kam shansin një gjë të ty duke kënu. Kam shansin me dëgju një, ku diun, një monolog të një aktori, qoftë mesatar, qoftë dhe nën mesatare, po e dëgjon historinë dhe ti bësh pjesë e historisë. Kështu nuk bësh pjesë e historisë. Kështu ti e kap vetëm kunjën. Edhe e ke harru. Kunja lart. Kështu që kjo ka kriju problem për mua. Pastaj janë dhe fëmijët në loja burrë dhe. Tash po hym në teorive konspiracionit. Si ke raportin me fëmijët? I ke lënë që të vegjël me i përdor të rrjete sociale? Çuni i vogël është 7 vjeç, një madhe është 16. I vogli ka arritur ta përdor shumë më mirë se unë telefonin derisa unë vura kushte, nuk shef më. Të madhen Çfarë moshe ke menu? Që s'do të shofi. Kam përshtypjen se këtë do të arrisë krejt ndryshe nga i pari. Me të parin kemi qenë ndoshta edhe më shumë të kujdesshëm se fëmia parë, por na shpëtoi. Dhe edhe fakti që i ke blej telefon, unë kam thyer 2-3 telefona ditë. 3. Ja kam thyer nga nervat. Do mund të shohësh fëmin ta deri në 5 mëngjesit me telefon dorë. T'ja uli zërin që mos ta dëgjosh ti, vita kap në dhomë telefon. Nesër nuk bësh as për shkollë as për gjë. Normal. Ose ta kapësh me telefon dorë është e tmerrshme. Ku dëgjon shkëti? Kurse ky i vogël Se kemi pas atë ndërgjegjësim para disa vitesh. Pra mendonim akoma që pjesë e teknologjisë për me afru. Pse jo? Ndërkohë vitet e fundit është artikulu kjo ide që kujdes se nuk është ajo që shëndetshme, kupton? Ai sipas statistikave truri sonte dëmtime të frikshme vetëm nga përdorja e telefonit, por ne që jemi të rritur, imagjino ata që e thithën më shpejt. Po këtu edhe 10 vjet para s'u diskutohej kjo temë. Jo, fare. Ishte bukur biles ta kishe ta mësonte sa bukur përdor çuni telefonin, që sa i vogël si përdor. Ndërkohë tash ka filluar problematika të gjëra. Madje un kam qenë nga ata që nuk e lejoja as me ato PC-t me këto PlayStation. Seriozisht. Por zotin po. Nëse mu pëlqejnë këto, a di çan bëj përshtypje mu me këto lojnat, sidomos tani? Ajo ndoshta është 10 herë më e mirë se kjo. Kjo po na shkatron fëmijët. Jo, a di çan bëj përshtypje? Përpara, mama kasetat e verdha gjën kanë qenë kryevepër. Po, okay. Po. E ve, start, filloi dhe loja, marrë dhe loja, aq net. Tani për me lut në një FIFA, me lut në një gjë. Le që derisa të filloj loja e herë ke 700 opsione, jo po do lidhesh kështu, jo po çfarë. Desh jetën aty më plak. Po jo, shko vetëm për të kuptuar opsione. Shko vetëm me u bë këto opsionet pa u marrë me ndrimet dhe me këto substitutions që luajmë atëherë me Pro Evolution, ha? Është bë problem, edhe çdo lojë është bë problem në mënyrë të tillë, është fut chat. Domethënë, fëmijët po bëjnë chat me njëri tjetrin. Rrezikshmëria shumë e lartë. Aty jo, aty nuk është socializim, ka kaluar për shumë e lartë. Dhe çfarë është fut në rend. Dhe çfarë është edhe tjetra që mua më bë shumë përshtypje, që është për të ardhur keq, çdo gjë ti duhet ta blesh me lek ekstra. Pra le të themi të marrun monedhat për me bë një, domethënë nuk është më me 3 jetë ose me 5 jetë. Kam fut klub po plak. Kam fut klub, domethënë ai thot do me blekët, thot, domethënë na griu çuni vëlla po. Na griu çuni me këto Fortnite me këto na griu. Se çan në klas ka edhe nga ato që janë bosa, më kuptoj që janë. Po ai ka bler gjithë. Dojmë shpirti mamës, shpirti babit, sa skinzi ka aty, se skinzi quhen. 100 do t'i marr nga $7, po e ka bën jetë ai për me ia bë fëmijës $700. Dhurat për ditëlindje. Dhurat për ditëlindje ose për vitri. Tash ky jemi ngelet mrapa. Okej, po problemi është si puna iPhone-ave vëlla dhe Samsungut. Çdo 6 muaj del nga një gjë e re. Edhe ti e ke si shpenzim të zakonshëm atë, atë bëhet dole ke telefonat. Doli iPhone-i i fundit ky 17. Që po patën një ndryshim nga i7 Plusi që kom bleun në Amerikë, përveç Plusi. Por zotin më të kam rrejt. Ka shumë pak ndryshim, dhe sigurisht që ata fitojnë dhe kanë mënyrë fitimi, po aty ajo që merr vlerë është vetëm aparati fotografik. Që ata e updateojnë, e përmirësojnë,
Por po tjetër shumë, merri aparat fotografiku po. Se pra ajo është. Domethënë, dikur thëshim që u bë opsion, është opsion tashmë të marrësh në telefon se telefoni ke kompjuter. Dakor, shumë mirë. Po shef mes Tiranës vëlla të gjithë me telefona portokalli. Ai portokalliu, po. Një ndër to është denusja ime. I thash, po ç'ishte kjo? Mund pash që kishte gri, kishte të bardhë. Portokalli duhet. Po bënte 100 euro më tepër ky. Po, me këtë portokalli. O, seriozisht e ke ti? Ç'a thotë vëlla, po këta ta masin spankun e brekve kështu. Po valla, ç'a kujtohet? Ta përcaktojnë se ku do jetë dhe moda. Trendi, moda, rendi më bu rendi. Dështi zoti që hyni Unioni Europian dhe këto Unioni Amerikës Jugut që ndrunë se edhe me karikusat ka qenë problem iPhone-i. Karikusat, këto aksesorët e to ka qenë problem. Bën Type-C. Type-C që të gjitha. Do me thonë të pa, nuk e di se ç'a bëjnë Azi ose në vende tjera të botës, por nuk ka më në Europë ka Type-C. Një karikus më për të gjithë, pse na e bë vrimën në rrëshë ti mërdaj se. Me bë diferencë pra. Valla bë 70.000 lekë. 70.000 lekë me gjetë në treg zi, karikus për MacBook-un valla. Ço kjo 70.000 lekë? Më shumë. Sa është modeli çik më ashtu. Ky që ta çon me herë rrymën, sa i tjetër ta sill të përgjithë. E do nga ky apo e do nga Karrieri. Karrieri. Karrieri dhe informacion. Apo do kështu që karikus shpejt. Ç'a dallimi ka? 30.000 lekë më tepër, po marrë punë. Edhe pastaj digjen shtëpi se i lën karikusën aty. Këto telefonat pastaj se ecën teknologjia, ecën edhe dëshira për të kontrolluar jetën e miletit. Isha me shokun tim, me kushurinin tim, dolëm para ca netësh, duke pi ca bira. Po unë kam fillu e pi rrallë tash, ai e pide për natë. Vazhdonte të rutinën. Thash vëlla, thash, mirë bën, thash, ta ulësh çik ritmin se është më mirë. Ke kohë për veten tate me kry projektet e gjona. Të ndihmon sepse je hangover nesër pas nesër për ditë s'bosh marrë me humor me veten tate. Jo, ka dhe i fund hangover gjithkohë, dhe mbetesh. Domethënë bëmi diskutim të shëndetshëm edhe ai pa e mendote atë gjë dhe tha ke drejt, tha jam do menu seriozisht. I iku në shtëpi, një të ma çu linkun, shihmë vëlla tha çam doli në Instagram kot pa lidhje. Një 36 vjeçar, sa çishte ky. Që do të me lon alkoolin, dhe po kishte struggle, domethënë përpjekje, domethënë me lon. Ku mundin e morën vesh do tha se pa diskutuar këtë pjesën që telefonit për gjëra diskutuar, po këtë më bën. O plak i doli video përpara më valla. Si na përgjojnë tonë ne më valla tha. Sepse ti ka mundësi. Edhe me mosh fiks. Sepse ti jep konsent asaj në fillim, që nuk ke nerva, merr që atëherë kur e ke marr telefonin ka hap accountin Google ose në Apple apo kudo. Ku do me je i është ajo me ato të voglat ato terms and agreements? Po. Me të voglat ti s'ke nerva me Ti lexuar të jep gjitha. accept. E ti jep accept asaj. Po ndër ato është edhe që ti ajo domethënë ka akses në mikrofon sa herë që ajo ka nevojë. Ndërkohë që ai të ka marrë shtëpinë. Firmos kontratën me të marrë shtëpinë për me drejtu advertisements, pra për me drejtu reklama. E ti jep konsent asaj. Që ajo do të dëgjoj se normale. Prandaj them janë të frikshme më burrit e jot. Ti kthehemi edhe një herë periudhës, vllai im më beso për këtë. 7 vite unë isha njeriu më i lirë në botë. Po ti 7 vite 0-0? No phone, pa telefon. Ne një kështu e kishe me fol. Fare. As me fol. Përse e mora përsëri se pse djali një kështu një aksident edhe aty thash valla nuk kam çfarë bëjmë. Se për shpirt unë kisha përqen pa telefon. Edhe i lumtur, ha? O vllai, po nuk din se ne kemi edhe ne budalliqet tona tani. Nuk dinte njëri ku ishe, nuk dinte njëri me kë ishe, nuk dinte njëri çfarë po bëje, nuk dinte njëri ku po shkoje. Këto personi që do të më gjejë vërtet mund të i kishte thjeshta se e di. Marini ke shtëpia, filan vend 2-3, është me Renishin, është me ty, është me si kode vjetra. Po më buri dhe u bën për të thonë që a dalim takim te Skënderbeu por sin kona. Pra, lim takim te Skënderbeu. Po tash i din gjithë, edhe në Putollek, nga gëzimi, nga kënaqësia që jam taku me ty, edhe me ty. O la, hajde bëjmë foto për shpirt. Ai merr vesh që ti jetë hongër buk, ku diun, te Reka, ku diun, te Mbrzit. Merr vesh që ti je me filonin me fistekun. Merr vesh që ti po pi. Edhe fillon, po ne e kena edhe vet fajin apo. Po japim vet material. Si çfarë? Po kjo ajo ndodh sa nisni makinën. Për shumë unë e kom Apple, sa e nez makinën, sa i jap start vlla, më del direkte 27 minuta për në shtëpi thot.
Sa nes më pa lëviza pa lëviza akoma, si ka mundësi më. Atë kjo është më vërtet për tu Ka dhe një gjo, se dikur të bësha shaka, e thësha, buki Facebooku, si ato hallet e pamartume, të kujto që ke bo para 3 vjetësh. Po, ato 3 years ago. Tamam hallet e pamartume, vjen që postime kështu. Do flisnë të në foto atë. Shko dhe largë 15 years ago ma qiti mu. Qa thoma vesh më, si zvjes zor dhe shëm i thoma. Po, më. Pa ke men, 15 o vjet. Mark. Shtyrë fëminore fare. Po, një gjo, tani, se duket një gjuk dhe mua betet, që edhe i ke këthy përgjigje, shpesh komentu dhe do, mu më bëme menu që ti ke qenë lac i ri. Jo, Ke qenë i qenë lac? Ne të dy mi njof që fëmijë. E di, pa le se du me dalë pastaj. Shkoni Unë kom qenë futuni në skuta të Unë kom fëmijërisë. qenë fëmi. Ky më njeh familjarisht, do më thonë kështu, familjarisht, po ideja është që ky laci, ky çuni lagjë nxjerr kokën në tilla raste për kur shajnë këto. Ai pra ne reagoj keq. Se s'po të bëj gjë më burrë. Po çka ke me mua që më shah më? Ora përpiqem me të bëj me qesh. Nuk më pëlqej hiç më Marinë, nuk e du. Ke pulën. Shumë e thjeshtë është. Po edhe më shah, atëherë pas ke me mua. Se kështu e mendojnë latët. Po të vërtetë edhe njeriu normal kështu e mendon. Kështu që pastaj ne dalim pastaj te ZZR-ja, te R1-shi. A di që kur e njoh Marinën? Baba im ka pas lokal të liçenit. A Marini vit aty te liçen. Po unë punosha kamarim, isha 15 vjeç, por imagjino merrte Ti edhe në lek babe. Po, po fitoja edhe me bakshishe, fitoja shumë unë. Edhe ka qenë vend i mirë shumë. Ka qenë super vend. Na shemën ne se vetëm ne si ishim rrov Partia Socialiste. Po dhe ngelën ato hotelet. Ngelën hotelet. Ngelën sa hotelet. E pa fam, ka hyjtë via vertha. Hajde vale. I prishe pa. Ngelën ato hotelet që kur hyshe gjesh në njëri të merr, nuk është ashtu siç mendon ti. Që atëherë ma e men Marinë, po disa veta më shkruajnë ato, Gero, ma men atëherë kur vishim te lokali. Po. Ne me familjarisht, se unë shkosha me nusën, me nusën bje me bo që nga gjaja është të A ish vite kom, 28 vjetë. Ta shi edhe filloj në gjavla, edhe nga... Po më po. Po është zësoj. Që do bosh ma? Që kemi bo? Ku do shkosh? Në fakt, nuk e di, po ti më thuj jërë edhe ti kur keni koncertet me një vend që të vi direkt. Ti qeve një gju. Por zotin po se unë i falenderoj jërë që ke boni muzikë fantastike dhe të dy ju kam dëgju me knejsi. Puna është që edhe këto koncertet e këtij lloji janë në pak vende, pra atraksionet në Tiranë vëllai kanë humb. Mbaj mend që kur kam qenë me i ri, ashtu si budallëj që ishim, shkojshim hipshim dajtin kom. Për të ngrënë mare. U bëshim të dru nga mareja se të ze mareja. Ka feshim si. E di. Ne s'kemi më atraksione vëllai. Unë besoj që ditën e diel ne jemi aq budallëj sa që shkojmë te ky lokali se kishte mishin e mirë. I mund mishin i sojega. Po. Sigurisht që ka dhe restorante që kanë mishin e mirë. Po të shif, edhe i vetëm atraksion për shqiptarët që ka ushqimi. Me hongër. Me hongër më u bo dru. Dru më Po që të bosh? Ndërkohë që po ja fus kot. Po di unë, se jam ku janë dhe vendet e tjera, po ja fus kot. Po rafting më shkon të bëhe, robi jam. Me ndryshum. Se për në është ngushtuar i diapazoni se qa mund të bësh me kohën e lirë për shumë. Po, pra, dhe me të drejtë, pastaj gjithë politikanët këtu që kanë mrekullia, se edhe të huajt kur na shohin thonë, ju jeni gjithë në lokale pa. Ju hani pini java juaj është e frikshme, ndërkohë që ai e merr bën piknik me familjen ose me miqt që nuk ka hongër të morta që më ka marrë malli ai shumë dhe s'po e bëj. Mu të parit. Me shtruj çarçaf në park. Çarçaf aty më u zgarra vit më u bë pisi çika burri dhe ose jemi të gjithë me bosinuse të reja por. Pa mund mos Shkova në faqen ndërpres, shkova me familjen time, me nusën, me kalamojt, tham, do shkojmë piknik klasik. Çarçaf, buka me vete, ujë me vete, lagje të gjona. Ku do shkojmë pezë. Thash, pezë. Edhe unë e bëj shpesh atë pezë, me thon drejt. Shkova në pezë unë që thoni ju çuna, pusha kështu në pamje kur e shef, bukur, gjelbrim. Kam bo i orë monitorim duke eca avash avash, ku me lëqu çarçaf, ishte vetëm me bajga, kuesh, lopër nuk di që ishte ca vene plera, ca vene, sa jo, gjedhet so, po
shumë me siklet, domethënë Jo aty ku nuk doje. ishte si ai pikniku që ëndërroja të bëja kur kam qenë fëmijë, domethënë që ja plashe e shtroheshin park rinia. Dojshëm mos ishte bari kaq më burri dhe. Nuk ishte ashtu domethënë. Po tom çift. Megjithatë sa jum se i thosha kanë lëmojve, të keqen babi kështu, thotë po babi pse kështu ka qenë bari, domethënë se pas që ka çik si pis, si Kujtova gjë të bukur të shi nga Korça, kam i shok në Korçë, i cili ka pas historinë kotën vetë, thot, atëherë thot, pa mundësi burri dhe o kohën verë hoxhës, edhe thot ne shkoj çfarë bëshim, shkojshim morav thot villsim Jonç. Jonç bu. Shiç më ndodhi herë thot. Mora Jonç, më kapa i tuf, modhe, kështu thot, e ngrejta, kafshim motë. Ku ti lë? Lëshoj Jonç në plerë. Vrapit. S'bita gjys morav. Lëshoj mo Jonç në plerë. Që më këtë budullaj, mu për më lesi për jonë, sot, arrita por shën triadë, thot, aty të vurë, lësho e jonë që më plerë, e lësho për zhashë, e kisha morë jonë që me gjithë roje. Ishte po jonë që ka që, ashtë ta ka plëmë me gjithë roje, me vete. Ai se ka një farë. A di që ta më lësho mu. Po pra, ky bari të shi, edhe kur i bëjmë, për shumë, këto lokalet, bëjmë kështu, sa hapsira me barë, vetë kur dilë kamera, mos shel barin, po për çka ke boti barin e dha? Unë e kuptoj që është dekorativ, po më mirë lëret natyral, që të paktën të hyj kalamoni aty. Po. Sa ato 3 lotrat e plastikës që Keti kontakt me natyrën. Ato lotrat e plastikës kanë lënë durët e kam të ropt aty, që s'është më lodrë. Kështu që në këtë kuptim neve kemi humbur kontaktin me natyrën. Kontakti me natyrën. Po pra, unë ju ftoj. Gjerën e kam zilisën tregotet sa histori me Zelandën me për tjetër vend. që natyrën e kishte pjesë tjetës. Gjithkush. Tash e para punë. Kjo ngjyra e jeshile që shohim ne këtu në jeshillik nëpër bare, nëpër. Kjo është blu. Nuk është jeshile. Do vinë ne çfarë është jeshile. Do ajo jeshilja E frikshme e jeshile valla për herë të parë. Me të verbu. E dyta, këto venet për piknika, ajo është traditë aty normalisht, biles aty njerëzit blejnë tenda, kështu pop-up, që dalim me një lulishte, me një gjë, kudo, në qendër qytetit, kudo. Mes plazhit dha, para çadër statet ta vën atë leskën aty. S'ke çadra, leqi plazhi aty është stres me pi, domethënë ti je duhan pirës, edhe të marro cigarja kur je aty në plazh, e ke 2 kilometra ron deri me shku te parkingu, po ke Tiron dy vjak. edhe lulishte derisa shkosh te parkingu dhe nuk ke dyqana. Do të hypësh makinës, shkosh te ajo karburanti i parë që të blesh në një paketë cigare. $50 cigarja, mos Sa është cigara? $50. I kanë hap luftë kështu frikshëm. Ta lesh valla. Po, Ta lesh dhe çdo lulishte, domethënë çdo park ka barbecue. Të vendosme nga bashkia. Nga bashkia e çdo qyteti. Dhe më ka rastisi herë që erdhën ca rob, sa aty është me radhë, marrë punë, a kuptoj, edhe du ta fshish vetë normalisht. Edhe erdhën ca tjerë që i kishin ca radhën para nesh, po deshet i merr edhe barbecue-n tatë, po pse të mos sa shfrytëzosh atë, se ti po i pagu taksën. Edhe u stresua ai një të morën telefon tot bashkisë. Hajde ta për 5 minuta ata se ka marru gazi këtu sa të bombla gazit, seriozisht sa se omblet me familjen, edhe këtë ditë kom ditë pushimi, e kom të shenjti bërtiti, no për 5 minuta. Çfarë thotë më? Ka ardhur bombla gazit. Bombla dhe boti gazit, ta kesh tu. Boti gazit nga bashkia dhe bombla e gazit aty, na falim vjekeq. Çfarë nivel qytetërimi vëlla, është nivel tjetër komplet. Po ju them, po jo, shiko, është Ky gjithmonë i sinqert, po kur më tregon këtë histori, më duket sikur po rre, por s'ka mundësi edhe. Është pa besuar shprallë po. Ja, disa atlete keni për me ardhur aty, kur ti iki unë, për shembull, po planifikoj që mos jo pafsha bojë. Jo, kur ti iki, po ju them, është veni më i lehtë për me shku me vizitu. Më të vështirë keni venet e Europës, po të mos kishim to liberalizime. Shumë vështirë, unë kam dash gjithmonë me shku. Për zotin më të gënjeva. Domethënë, nëse ka një vend që quaj parajs, e vetmi që ka ngel në tokë është vetëm Zelanda e Re. Dgjoj, është dhe Australia, po ka ato gjarpri ato gjona në Australia vllai ka 10 gjarprit më të frikshëm në botë. Tani Zelanda e Re s'ka asnjë nga ato. Merre me Taipanin e bardhë të zi. Zelanda e Re nuk ka gjarpri gjithë ne apo. Dhe po ju them, ju keni për të. Jo, Merimanga Helmuse jo.
Fare Po më ka, fare. Mirimanga ka, po... Po vllai ato që të bëjnë dëm, se këtu kështu këtu që- të picko qenie dhe duhet me botë të anonsit. Dhe aty nuk ta këshillojmë fare që edhe ato Mirimangën kanë një kështu lloj Mirimanga, ato Daddy Long Leg, i ka kom të gjata, dhe e quajnë babi me kom të gjata. E kanë si shprehje që të lutem mos e vrit atë sepse ajo e pagu që ran gjithsesi që po rri aty në shtëpi tate. Se ajo çfarë bëhamu shkonja gjona ato kupto? Ka dhe ajo. Nuk të ngacmon fare, a Është kupto? në emision edhe ajo nga zoti. Edhe është për pikë qevit, është në punë, ajo shihet për vete di s'ke nevojë, po vetëm mos e vrit thot, parë zotin se është e bukur, nuk po të bëj gjë. Edhe po ju them, do aplikoni për vizë turistike. Le që doja japin vizë 6 mujore me patjetër, se ato kanë nevojë për turista, se u mbyllin 3 vjet shkaku i Covidit. Po. Dhe po ju them, kur t'ju vi mesazhi nga ambasada zelandeze që ne si shqiptar do ta marrim në Londër, do më do të qosh pasaportë me DL, do ta sjellin prapë me DL, nuk keni për ta besuar që është administrat shtetërore, pra ambasade i shteti, që po të kthej atë lloj emaili, do thush, ama se janë total thon këto burr. Të po përgjigje, a di sa kthej përgjigjen? Yo man, what's up? Thought, thank you for applying for new. Un po them kështu më. Ka bukur. Të knoqen, a kupto ka një lloj, ka një lloj harmonie, po. Që është dhe online duket është. Po dëgjoj, ato e respektojnë veten e punës, vëlla. Duhet ta kuptoni kaq gjë. Aty për shkak mund të ketë ndodhur një fatkeqësi shumë e madhe. Por si puna Një ime 2 ditë ditë ose 2 ditë më përpara, dhe ato janë aktorë, Na vëlla. bë më qesh. Ato janë aktorë. Ma besoj që ato janë aktorë. Ai do me thonë, ai të merr ty, ai duhet ta lyj rolin e vet në mënyrë më perfekte, sepse Se të dëmton tillë e shtetin, ka qoftë nuk e bën detyrën, ndryshe. edhe nuk mund dali dot kundra detyrës, do me thonë kundra rregullave që ka ai. Se ka hall me majt vend e punës, se gjithë, do ai aty e ka. Më patën vjedh herë, më patën klonu kartën. Okej, edhe më patën vjedh fare as i gjok, ishin ble kështu shisha alkooli, dhe aty të çmenin, janë ca kështu Jo këto çuna që marrën për alkool e vërgjona, kupto, ma kishin pasur. Haker për t'pi alkool. Po, del mu tani mesazhi, se normalisht vjen mesazhi, e thot në filon zonë, thot, ke harxhu kaq, a kupto, faleminderit për blerjen tuaj. Po thash ku në filon zonë, unë s'kam qenë aty. Po. E bëj vërtetime, që mor telefon bankën, jo thot del që jo s'kam qenë aty. Atëherë thot ta kanë klonu kartën. Tha, okay, bllokun ato direkte. Kartën, hajde të morësh tjetrën, pasi lloj problem, po vetëm tha të lutem denoncoje, tha, në mënyrë që ne t'i kthejmë lekët mbrapsht. Okej. E denoncova, pra ato do ta vërtetonin që nuk e qenë ti duke denoncuar. denoncuar, A po. del mashtruesa, nuk del me shteti pastaj me ty. Po, vllai. Banka më ktheu për 24 orë lekët. Okej. Do me thonë, edhe tani ditën tjetër, unë kisha hyrë në sistem, unë kisha hyrë në sistem të si u quhet ajo, trauma post Sos hajdut ligur. Jo post hajdut ligur, po Jo, post s'dim ç'a emri ti vej. post një nuk e di valla, domon kur merr lajm Ma rënon se shtatzania. ose shpsoj, domethënë ishte zyra e traumave dhe po mor telefonin, isha në punë, tha, unë s'e di çka kush ishte, dhe si ndihesh? Shumë mirë, më thash, kush jeti? Po jo, tha, ne jemi zyra e traumave, tha që të lutem, tha, të ftoj që të vish te zyra jonë, ta pishi kafe, të thosha, si e ke përjetu? Tha, sa mirë. E kom përjetu shumë keq, tash më thon drejtë. Ka të filmin ti. Po, ka pa filmin. Po ç'a kuptova? Ai po u sillte aq mirë. Aq i qeshur, dhe po ta them, ai mund të ketë pas ai mund të ketë në jetë jashtë E ka hallet e veta, pra. Aq të tmerrshme, aq halle, po ai aktrona vlla me mua, më kupton në mënyrë që unë të njem mirë, sepse ai tillë ka Atë punë. detyrë ka. Kurse këtu vlla, Që të qetësoj qytetarin, pra kjo është ide. Kurse Respekti këtu- për qytetarin e vet. ke parasysh kur boni rolin e recepcion kur keni pas bëu ato me policët që bësh që boja atë zonën. E tilla ajo gjëja. Domethënë këtu në Shqipëri është gjë e vetë, okay? Tash do t'rregoj histori krahasimisht me këtë që theti, unë përmenda pak më parë më vdiq baba, 2 ditë më mbrapa isha në Portokalli. Dola me bë me qesh, nuk ishte shumë. Nuk e bëjnë dot gjithë, po edhe unë po menoja pse të ngrysëm tash i ikun notë vëlla. Thjesht me e te kalu. Tani po t'rregoj një gjë tjetër. Shokët e mi çuan babain në një nga spitalet private, për 3 orë i vdiq babai. Shkun me e marr. Se edhe këta sapo u kthyn me mor gjona në IT, baba vdek. Më po marrin baban, si merr babain atë. Pagush 500 euro. Ç'a thu? 500 euro. Me mor trupin. Pse? Por nuk jepshin baban. A kështu që e ka punën. Hoteleria pra dhe I spitali. vrap deri ja 30-40 kilometra më kënej. Erdhën të gjithë me kallash na jepni babën. Bo. Se është histori kjo është humorizi. Për po. qesha për qa. Është histori e vërtet.
Po çfarë hyjën punë atë, se s'po O vlla, ka qenë ato ditë ai aty në spital. Jo më 3 orë nete më shkë, 3 orë. Ka qenë 3 orë hoteleria. Mund ka ndodhur vetë. Shërbimi, gjithë do paguhen thotë. Pavarësisht se si ka përfunduar kjo gjë. Ka një teori që paraprakisti paguon 500 euro që për çdo gjë që ndodh ai të ketë mundësi të blej këto gjëra. Në fakt ai në spitali i blen vetes. Dhe çfarë të thotë ke blek te, ku i blevon këto? Po te për 100 euro. Iku i 400 që vlla. Unë isha operu nga këtu deri këtu. Filloi duke pasoja. Dhe i risha në shtëpi, pija gjakun tim, u flet gjumë. Nga sinuset, kishte kapi damar ai, që unë mora doktor nga Greqia, po. Dhe vazhdonte të pi. Ç'është kjo goja lak në herën e parë. Shpoj ke bajë, jo gjak. Shporteu gjak nga të gjitha krahët. Trema mund të shoh gjakun ta, u flet gjumë. 4 herë ndodhi kjo për shkak se ata kishin prek një damar që nuk duhej. Të 4 herët kam shkuar në urgjencën e tyre, të 4 herët kam paguar nga 500 euro. Te hera 4 i thash atit, ta pagova edhe kësaj radhe, është ai që rri tek dera. Edhe ta pagova këtë i thash, dije se po më shpëtoj. Pra që nuk më ngjem më gjë, nuk vdes sot, ty do të kpus parin. Unë kemi ai rregulli jot se çfarë dreqin bën ti thash, ke von 2 tampona këtu. Kaq kushtojnë 400 euro? Edhe për fajin tat që po vi prapë. Po. Ç'm bulon ti? Hoteleria 500 euro dhomë, o vllai. Ora nuk e kuptoj më valla. Pse vazhdojmë neve të durojmë këto çmime se po dalin të çmime tani. E njëjta paketë cigare për 20 metra në lagjet time ndryshon me 400 lekë të katra. Pra i pari e ka 3900, tjetër 4000, 4000, 4100, 4200, 4300. S'ka regulator, s'ka lidhje, është. Po pra, po këto regulatorët do t'i bëj unë renise, as ti bashkë me mua. Po pra. Këto regulatorët i bë dikush vllai. Ka një dysheme, ka dhe një tavan. Vet firma ku shkon, po themi, thotë vlla, den këtë shifër e ke. Hajde bëj ti atje ku je. Hajde bëj ti ta ken 3-4 markete të njëjti produkt me 4 çmime ndryshme. Si ti tekët. Çive ne vetëm kur na vje aty gustuhet, apo kemi patjetër që na vjen rond, po ne të 3 herë, po ti ishte Luksemburg këtu, s'do kishim bërë asgjë gjë. Ti s'do ishe bëu komedian fare herë me. Po s'ke shanse më se s'ke motiv më. Unë fare rrepist, ti fare rockstar. Po jam se mund ndjekësh edhe çfarë do bësh? Ne pasioni kemi ndjek punë fare. Në më mirë pasionin po është kjo lloj oscilacioni shpirtëror që psojmë ne vllai që jemi. Problemi është mbas disa vitesh eksperiencë në profesion, aty kanë dilemat për këtë arsye. Problemi është që ai s'jep motiv me pas çfarë më fol. Për shembull, një këngë jote mund ta ketë temën ku diun te vrasja pa afskota. Lulet bukura ka Tirana. Lulet bukura ka Tirana. Po. Pa i vllai s'ka temë, ai pash një dokumentar gjerman ishte hapi grop këtu diku me një autostradë aty. E tu mbledh gjithë komunitetin evropian, vllai. Po çfarë thotë ju më buri dhe. Po këtu të kërcej makina 5 metra në ajër, thotë e kam bot një këtë rrugën. Që rrugën më. Si ka mundësi atëherë sa dole lajmi për ato, domethënë që u bë problem me ministre çfarë ishin, plasën në rrugët. Domethënë dolën problemet rrugore njëkohësisht në të gjitha rrugët e Shqipërisë. Kjo është e frikshme. A thu ka qenë kështu e planifikuar? Nuk është e planifikuar. Apo thjesht doli cilësia e dobët që janë. Duket sikur punon zoti për këto punë. Po si ka mundësi më në të njëjtën kohë? Në të njëjtën kohë vllai sepse ndodh diçka, kam folur një ditë me një inxhinier. E thash valla, po kjo rruga më plagësh. O Marin tha, asa rrugës i mungojnë 30 centim material, ti thuj kjo rruga, sigurisht do prishet mas i viti. Dhe ti thu me vete, si do hysh ti në Evropë? Si do hysh? Kur një rrugë që kushton për një francezi, se po hyn në Evropë do kesh to problem, pse kam përshtypjen se nuk do njerëzit në ty në Evropë, ka standard. Se ka. Nuk do bëjmë 60 milionë euro e rruga. 5 kilometra, do bëj 7,5 se do vi ta bëj francezi, do bëj edhe më mirë se ty. Kështu që më duket ka herë që askush për këtyre nuk ka interes me të hyrjen në Evropë. Nuk ka. Dhe më besoj që edhe ai hyrja në Evropë, me këto mend që kemi, me këta politikanë që kemi, kur të hyjmë në Evropë do dalë Evropa nga Evropa, prapë vetëm kena për ngel. E ka thon Fadil Hasa atë. Është klaro. Fadil Hasa ka thonë atë, kur të hyjmë neve si ka qenë Bashkimi Evropian, ka me dalë Europa për Bashkimit Evropian ta. Po në fakt edhe Europa ka dalë çik bllaf, se me pranimin e Bullgarisë këto, domethënë, e uli standardin edhe kështu që e uli standardin dhe mos kujto se Evropa ka nevojë për ty, ti je një projekt strategjik gjeopolitik
që ata të jenë të mbrojtur nga të gjitha Po pra krahët. ka nevojë në një farë Pse ka formë. pas për ty Greqia? Po Greqia ka qenë cop, më. Po pra ne pa. Po Greqia ka hyrë për Gjermanisë, më. Ka hyrë pikërisht për Gjermanisë, që Gjermani mori paratë të dynjas. Pra le fillon të ura drejtorët e bankave nga kati 18 gjithë. Tum. Kujdes se ta bëjnë non grata ato direkt. E di vlla, edhe po na e bën Domethënë të diu çfarë. Më pëlqeu se dole të marrin meman. Ti sqaroj çik njerëzit. O vllai, se më ke thoni ditë ke rruga, Sinan Hoxha, nuk jam Sinan, vllai, jam Marin. E pu, Jo ky modeli? se më syri kam qesh me isha me nusë me çonin. Të gjysha nga krau tjetër. Po sa dole nga shtëpia vlla. O Ka këtu. s'ma ditë emrin. Tani, për të më dhënë mu të kuptoj që e kam me ty, ta këputi, o Sinan Hoxha. Ua. Me qesh, i thash, jo me faret e ladhëve, se ke gatru, nuk di. Ai të mërë të komenton ty për punën tate. Dhe thot që se kishe mirë atë roli. Jo Marina ti Portokalli ke qenë nga të parët. Qynë pari sezonin e fare. parë. I pari fare? Madje edhe i vit para tjerëve. Si vi për aty? Sepse unë Po, punesha po, me të gati- dumbimet. Jo, ajo ishte në projekt, po unë e rëndësojdi Ervina Kotolloshi, kemi qenë të parë që kemi fitu audicionin për të hypë në Portokalli. Portokalli. Dhe sigurisht që kam ngel unë më i vjetri për shkak se më të vjetrit që ishin këta janë larguar me Ikën, vite, po. kanë ikë me vite. Më beso vlla që ka qenë projekt fantastik, sidomos ato 12 vitet e parë herë kanë qenë. Por sigurisht që kohët kalojnë dhe më beso që është viti im 24 aty. 24 Si vjet. i vitet, e? Fuck, ja 24 vjet. 24 vjet. Domethënë ja kam hyrë në vitin 24. Ajo ka nisë në 2003-shin. Sigur me fol, qose ta çojmë të ardhmen për 2050-ën. Aq diferencë ka para 24 me pas 24. Shkodra e kishte klubin e komedisë. Po Tirana pse se ka mo? Let mos quhet estradë. Se ka. Do të shpjegoj diçka. E para punë me hyrjen lojt Portokallis, institucione si që ishte Estrada Tiranës, ran poshtë. Dhe mos harro, shiko, ata kanë bërë punë të jashtëzakonshme. Jam për tu përqafu gjithë si artist, duke fillu nga koçet e vole që e kam dash pa çka se si tonë. E duke marru deri te Skënder Sallaku, te të gjithë ata. Vasillaçi, Xhevo, të gjithë. Vasillaçi ka qenë një talent i pamatshëm, më besoni për këtë. Po. Por po kështu të gjithë, Xheva ishte ne, kush ka qenë? Problemi është që ata bëshin një shfaqe, po flasën kotën vetë, bëshin një shfaqe, e nxirrnin në rrethe, shkonte 3 vjet shfaqe. Në Portokalli kërkohet shfaqe javë për javë. Javë për javë, vlla, dhe janë 6 muaj vitit javë për javë. Po nuk ju shtëron nga energjitë kjo duket Me sa duket pas kemi qenë, për hegri. ku dëgjoni? 24 vjet. Mo. Pra 24 vjet janë 12 vjet javë për javë, vllai, javë për javë. Dhe më vjen me qesh një herë kur thonë që ka raj çika jo. Nuk ka rënë më burrë dhe ty të ka rënë interesi. Se Portokallia nuk ka për të rënë ndonjëherë për sa kohë ka të tillë budallësi në kuptimin. Vllai është luftë për ditë. Luftë. Madje më besoni që për 1 orë është ndru skenari, mos e për gjysore. Do Po, të se pëlqej. Do të tregoj të bukur. Na pëlqeu skenari diku dhe bëshim 4 lebrit. Po. Mirë po, hym dhe nuk bëm fare tekstin atit. Pati madh, po na ishte shumë mirë 6 spektatorë tani. Diku para fundit të materialit, stop, thotë Redi Treni, thotë ka probleme mikrofoni Marinit. Edhe herë nga fillimi. Ne u kam 4 herë. Kush e ma mend çfarë thon fillim po mirë. Ka qenë improvizim. Po improvizimi. Hajde ta kapësh fillin, bro. Po se kapshim me vërtet fillon të qesh spektatorët. Pra do të them që ata kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, por brenda çdo kushti normal. Siç bëjmë punë të teatrit. Në teatr ke autorin gati, nuk vras mendën unë. Do bësh disa herë të njëjtën shfaqje që ti Po e kam autorin gati, unë duhet ta krijoj personazhin, ta shkruaj, ta interpretoj dhe të jetë i suksesshëm. A e botot me në javës? Po pra të kuptoj, ajo të strapaco. Po më duket vetja si Depeche Mode dikur që bësh nga ikon për ditë. Ma me Depeche Mode nga ikon 3 për ditë. A ne po them pra që bësh nga ikon për ditë. Po s'është mo, nuk është mo ajo energji vllai, kanë rënë të gjithë parametrat në përgjithësi dhe në popull. Unë e di që mes Tiranës ne kemi një atraksion dhe e gjejmë për ta bë. Po jashtë Vijës Verdh, Portokallia është fest valla.
Edhe e kemi zbulu këte kur bëjmë turnet. Turnet. Shkesh ishim plotë. S'ka miting që e musha të shesh. Si që del, ti në koncert. është kollaj që të dalësh për ditë, po kur shkon koncert e ke live, po thema, është më e bukur, është më mrekullueshme. E prek me prek. Dhe ai është emocioni aty për publiku, për më tepër. Unë po ngul këmbë se tani të 3 artistë jemi dhe të di se si do shkoj puna jonë, se këtu e rrezik për gjithçka vëlla. Në thelb puna jonë mbetet tek përmbajtja, jo tek forma. Pata një rast në Korçë, 2 këngëtare, njëra shqiptare, shumë e mirë, shumë e suksesshme, dhe një greke. Ajo grekja 55 vjeç, shqiptarja 32. Pa me të parë shqiptarja duket mirë, seksi, këndon. Ka këndu kjo grekja, dhe nuk kam fare një, sa thënë si shpeshherë keq me neve, po kur është... S'ka lidhje, ti po flet për art. Po flas për art, bravo. Vllaja e mbajti edhe 2 orë më shumë se kjo, dhe nuk u lodh vllai. E para punë nis te përmbajtja. Siç u nis ju puna më vllai. Nis herë tek poezia, te teksti që do kesh. Se mbi atë do krijosh frymëzimin tënd për bë muzikë. Mendoj unë. Ke mesazhi pra, ke diçka për të. Ka diçka për të, po edhe me bë humor për hajde bëjmë humor. Banal. Edhe me bë qëllim vetvete, me nxjerr kofshën, me thon fjalë pista nuk ka. Unë jam për teorinë për shkakun që fjalët e pista nuk ka fjalë pista, po ka fjalë përdorura banalisht. Pra po e marr shembullin kështu. Çfarë do me thonë çave trapin? Për mua është sinonimi i fjalës më mërzite. Mund të thush të më çave bëllën. Po. Por kjo deri këtu shkon, sepse nuk të krijon përfytyrim. Përfytyrimi më i keq e di ku është? Ku? Kur thum hong shmutin. Se kjo krijon përfytyrim të frikshëm. Vetëm ta mendosh. Mund të ndodh me fjalë. Është veprim që mund të bëhet. Kurse çave trapin është më... është e tmashme. Është filmi porno më i ndjekur ajo 2 Girls 1 Cup, çfarë si bën njëra tjetrës ato. Po më çave trapa, është ajo mjeti lundrimit. Lundrus, po, ca drunj. Me uça ajo është kontekstin e përpara, po më çave bëtën është përgjithsisht. Po më çave, po. Kjo nuk e bën banale se ajo çame është. Si me ta çave, ha. Nuk di, nuk ka përfytyrim, po është të vjen për qesh, aty qeshe. Po tani po marrin filmat më të suksesshëm që kanë me mbi 5 Oscar e lart. Po të shohësh Scarface-in, ai nuk do bëj njeriu e kulturuar se ai vjen nga Kuba vllai. Ai çdo fjalë ka gjithë e ka kështu sa gjuhë përdor. Është personazhi i tillë më vllai. Po. Siç talleshim neve dikur me Hamletin, një autor që ka bërë Hamlet, thot shumë bukur Hamletin, poezi. Po Varmisi kur flet me Hamletin, flet më bukur se vetë Hamleti që është princi. S'ka mundësi. Nuk dhe llogaria vëlla. Pra, gjithë secili ka vendin e tij. Po u bë qëllim vetëm, çave bëllëm, na çave bëllëm me gjithmonë më thënë. Dhe dalim prapë te përmbajtja, se shikur muzika mirë vjen nga përmbajtja mirë vlla, me si e kuptoj unë. Mos është Portokallia në dilemë që ti qëndroj për mbajtjes apo të kaloj ke këtë banaliteti për shikulshmëri, për... Ka raste që pa dashje ç'dohet. Ka raste që është në vendin e dur. Pa dashje është tjetër mohabet, po mos e kanë qëllim vetvete. Nuk e ti je pjesë e saj, dhe normalisht është çik vështirë me bë analizë objektive, po me klishet, me domethënë. Po prej klikimeve me 2-3 po. Jo, nuk ka të bëjë me klikimet, se sa ka të bëjë se dinjitetin tënd si artist nuk e cënon dot kush, as klikimi as. Po ideja është që ka raste ku luhet me dy kuptueshmërinë. Mirë, ajo pastaj ka qenë gjithmonë. Po, ka raste ku standardi është vëlla mos thuaj asgjë për shembull. Unë nuk e di se si mund përballet dikush që ka bërë një humor banal, madje vulgar. Si mund të përballet me fëmijët e tij? Si mund të përballet me fëmijët e tu? Me fëmijët e tu. Sa do më kërkoj llogari fëmia jot. Fëmia jot është duke u rrit me mua. Siç është duke u rrit fëmia ime ju. Nëse do thotë për kjo është, e kemi diskutuar ne. Pse më? Që ne kemi fëmijë në shtëpi, domethënë paktën nes mund të bëjmë diçka banale sepse na vin direkt në kokë
edhe para syve fëmijët Ka tanë. më përveç asaj, po mos e humb kur shpirtin artistik që ke, mos e ti ndërtuar mbi përmbajtjen, jo mbi formën. Për këtë më vjen keq që në shumicën e rasteve po ndërtohet gjithçka mbi formën. Përmbajtja është ajo që mban gjallë talentin, njeriu, muzikantin, artistin përgjithësi. Si mundesh ti ta humbasësh ti përmbajtjen? Si mundesh ti të bësh një tekst? Kam dëgjuar prallë me mrat, ishte një orë që bote 16 tekste për 4 ditë. Unë jam skenarist për 24 vite, në punë, po edhe jashtë pune, edhe në teatr punoj. Problemi është që, e di që do me thonë, 16 tekste për 4 ditë? Tekste këngësh. Në qofse këta janë më talentuar se Depeche Mode, se Queen, se ku diun Ozzy Osbourne, se Metallica, ku diun me radhë. Për ta bëhe bëmë, vërë që ke bëhe. Po jo më ndjetë, Po më po për ta bëj unë, bëj 15 tash unë. Zakonisht, Marino, se flas domos si një ish tekst shkrues, tash nuk bëjmë mo tekste për artistët, normalisht vetëm për atë muzikë që e ndjej, domethënë dhe them që priti sekonda bashkë me që e kishim që më pëlqyen ato kongët, ato muzikat ishin të mrekullueshme. Po zakonisht kur mërsha me tekstin atëherë, vinin po të bëj be çdo beat, çdo muzikë mu dukte e njëjtë. Okej? Kështu që ti normalisht kishe do më bëshë konsumë, dhe ako të shkruve të desha, më doje, kur e kuptova pastaj që fillova duke u bërë repetitiv, thash stop, se s'po du mo me, nuk du mo, edhe këtyre që i bëjnë 16, nuk i ve faj se edhe i bëjnë, i bëjnë. Po që ka bëjnë, po që po bëjnë dhe ka bëjnë. Po s'po sepse një nuk s'frymzon muzika, po nuk të frymzon më shpirt sepse nis që në fillim, pra ne të them, kur ti shef një tekst, ore unë habitem, nuk kam asgjë më askon bide them o zot shqyr që pas kemi pas kaq këngëtar. Ose njerëz që tentojnë të këndojnë. Problemi është që edhe tekstet e një rrymë të caktuar janë të njëjtat më. Po. Të gjithë flasin për vllazërinë, të gjithë flasin për mbarvajtjen familjare, për e dashura, për sedra. Ora unë se kuptoj pse du të me i kënu këtyre gjërave kur shumë mirë mund të kënosh nanas më burë. Shumë mirë mund të kënosh djalit tënë më burë. Po s'është muzika më dha atje. Po vllai, po edhe po marr muzikën R&B, rap. Po. Tani ai burri përveç se e ka shpik, edhe ai e ka një bazë, ka ardhur nga bluzi, ka ardhur nga jazzi, dhe ajo. Po normal. Tani ai burri ka lind me të. Kur i shoh ata që rrepojnë them, o zot, ky është i mrekullueshëm. Po janë të mrekullueshëm për të. Vërtet janë të mrekullueshëm. Dhe po t'ja dëgjosh tekstet, i ka të gjitha mesazhet, i ka të është i mrekullueshëm për të. Por, nga ana tjetër, ti merr etalon dhe shembull dikë që ka vuajtur për të qenë ai që është, dhe vërtet ka vuajtur, edhe ne gjithë vujmë. Pa çka se dukemi kështu. Ai ka vuajtur me e ngrejt atë stil në një nivel tjetër. Kretë nivel tjetër. Ne akoma themi Tupaku, edhe vërtet. Ai burri ka qenë burri. E kam gabim. Ka bo, po si, ai ka qenë frymëzimi gjithë tyre. Ka pas tekstet. I radhiti me nën bile kur po shifra një ato, i radhiti gjithë ata që mendon ai se e kanë ngretë dhe atë këtu. Kjo mirënjohje dhe ky nivel komunikimi me spektatorët dhe me vetë artistët e çon nivel tjetër dhe muzikën. Po tani ku diun se çka qenë njëri që vetëm kapte në Amerikë, se ka dhe atje amator sa dush, e kapte vetëm këtë kështu një album, më pëlqej thoshte shoqin, por çfarë pëlqej më ky s'po këno më. Po ky nuk po recito. Po këndon. Edhe është e gjitha për show, se ma përmene këto Tupakun se Eminemin. Ka i gjo, unë e kom shumë idhull Dr. Dre. Ai ka bot gjithë apo. Tani ose Snoop Dogg. Tani këto përveç se kanë shoqëni që nga fillim vitet 90, vazhdojnë e mbajnë atë shoqëri. Sigurisht. Pra tregojnë që janë besnik edhe ndaj idealeve të veta dhe shoqënisë më thënë. Dhe kanë, Dr. Dre u nda, po s'është u martu më, po Snoop Doggu ka përnuse të dashurën e gjimnazit, e kanë qenë atëherë bashkë. A di sa trego kjo në prandaj ata që janë më burrë. A di sa tregu si i paparësh kjo? Kurse këto të tjerë ndahen, është e rëndë edhe kjo. Do e rëndë, varet si të vije jeta, por nuk e di më, ideja është që kur thotë jam besnik të asaj që kanë menduar që fëmijët janë vazhdojnë të qëndrojnë. Dhe janë plak bashkë me që të gjithë. I shef prap bashkë, janë shumë rëndësishme. Njëri ka menja,
që të mos dëgjoj rock. Do të vdesin të gjithë, unë shpejtoj të dëgjoj rock. Pikërisht. Sepse kam Si do që të vijë situata, shumë ato do vë. Përveç asaj, të gjitha të tjerat i mirëprezën pëlqejnë edhe muzika dance, pëlqejnë edhe R&B, por unë me shpirt do dëgjoj rock. Po rock është. Vllai dhe kam dëgjuar ditë Bledin këtu dhe më vite keq kur deklaratën. Po vllai apo ka ore nuk mund të mbas një muzika që mrekullueshme më burr. Tashi po shohin, po njohin njerëzit Led Zeppelin kanë të thënë çdo, nuk di ça. Po bën 100 vjet. Avash. Edhe ja pash këngën e tyre të kënduar nga i grupi me atë vajzën ku diun që ka ishin sallë, ato po ishin kaq. Po çfarë ti thush Freddie Mercury? Çfarë ti thush Mercury? Ai ka kthy botën mbrapa, çka ka marrë ka palos. Po. Çfarë them unë tash vëlla? Ka këngëtar shumë të mirë, patjetër bile diku në një debat thoshim s'po del më kjo Adele. Aty ke puna. Ore ç'a dali Adele me ka dhuru botës, aq muzikë, për aq pak kohë, sa që ka nevojë të marrë vetë, ka botë. Po del ajo kur e kërkoi tilla, del kur e ka gati në furr gjon që ja ka mush mendjen. Po edhe pastaj është gati në furr. Por edhe njëtën bisedë kemi pasur një ditë, Michael Jackson. Vlla nuk vjen më. Michael nuk ka për të pas më. Ha? Po sigurisht. Se George Michael dje. Whitney Houston nuk ka për të pas më. Prince nuk ka për të pas më. Harroj vllai. Ma dhe George Michael nuk mund të qesh. Nuk. George Michael është më i lehti nga këta katër që të përmenda. Në kuptimin më të mirë të fjalës. Edhe ai shumë i suksesshëm, po bëjmë krahasimisht ka pëlqyer shumë. Ju juve që 90% të pasurisë së vet George Michael gjatë jetës së vet pa bozo fare. Ja ka dhuru njerëzve në nevojë. Kjo është tjetër gjë. O vlla, po ke treguar karakter vlla, s'ka lidhje, kjo është më lart. Ne po flasim për këngët që janë prapë subjektive shihet, ëh. Unë po shumë s'pëlqej shumë George Michael. S'po them që është artist i vogël, s'di me kënu apo s'di me kush ja mund t'i them këto. Po mua personalisht nuk është se jam ul me minigjuj album George Michaelit. Domethënë jam nis po e kam lënë. Unë çukur e kam marrë vesh kët informacionin se doli pas. Ke dash me dhon dorën. Jo, doli pas vdekjes së tij. Domethënë ky e ka pas edhe diskrete gjithë gjën, domethënë e ka bë për shpirt, nuk e ka bë për show, nuk e ka. Miku im Vimbeleri, kolegu im ka thënë që ka qenë edhe ke Sheratoni, 1-2 ditë të bukur, pa e ditë fare as. Po. Kur ishte Sheratoni vjetër këtu. Po. Domethënë pa u bë ky Sheratoni që është bot tani. Okay. Po, dhe pas ka qenë 2 ditë tutha dhe ka shumë fshirë që ka zbuluar një gazetar grek, di Maqedonës diçka e tillë, dhe ai e ka përmendur vetëm kështu. Ka qenë kreti kamufluar. Për të mos u George Michael ka qenë në Tiranë te Sheraton. Kështu e kam dëgjuar prej Vimbelerit. Edhe mund të ketë qenë, po ky është lajm, mos ka asnjë gjë të keqe po. Po vaj pa ditë. Po ditën me u kamuflu. Un po tregoj për herën e parë kur erdhën skorpioncat më burrit. Ata skorpioncat që un ku diun, s'di ç'a të them. I pash për balë dhe pash se sa vetë ishën mrava. Ne do nëzorëm dhe shprej, o skorpions. Po. Lidë 90. Skorpions, na duhet të çuan që ishën me flok gjata kështu, ne vetë për kishim me imitu ata. Skorpions. Skorpions. Këta të folën, ama skorpions. O zot, ishte pak në skorpions. Ishe. Po këtë teatrën e keni gjuajtur për shembull Bohemian Rhapsody. Nuk ka. Tjetër një vej fare. Sa tekst shkruas ka? Një tekst shkruas. E keni gjuajtur këto këngët e reja tani? Ato është bo lajm kudo. 80 ose 90% këngëve të reja kanë nga 4 beatmakera ose këto i quajnë vetëm kompozitor, nuk e di. Ka 3 orkestrues edhe deri në 6 ose në 10 tekst shkrues. Kjo tregon krizën e madhe që jemi. Edhe këngë kështu, Pot. Me që dole të kjo këtë drejt, dhe bone mi që hapë, si tem, Saturday Night Show, Amerikë, është një emision që ka 100 skenarist gjatë javës, që këto 100 skenarist i mulem në 13 veta të ke Portokallia, ka 1000 ideator, dhe kur jepet live, jam prap këta 100 që i thënë të bëj këto. Ja jep live-ej. A kupto për çfarë flasim, çfarë investimi është ky? Sigurisht që duhet emisioni me. Hajde të dosh. Flasim për SNL, ajo që nxjerrin këto video.
Bukra e bëjnë ata. Si bëjnë bukra, Atë mas edhe ai për- merr De Niron, e fut kur e mori ky që iku ai tjetër që e prezantonte, e mori ky i riu, që ka 2-3 vjet, futet De Niro, hyn De Niro me Saturday Night Show, e i thot motherfucker, na i jep $100, kishim vënë bas që ky De Niro thoshte ti s'ke për ta fituar, ky kishte fituar, na $100 tim ten mo. Po ju De Niro mo. Po ju De Niro më shpirt, ju De Niro më buri dhe nuk ky, domethënë nuk ky agimi nga preza. Edhe s'ka asgjë ty dhe agimi nga preza, po të ketë talent. Marino, në fushën tuaj ka xhelozi? Pa fund. Ka dhe stërkënqa. Që stërkomsh, që i kene pasur. Po. Ka i Me stërkënqa. të pengu. Për sa ko jemi në këte, nuk mund t'i them biznes, po në këte profesion, si ti si unë do i kemi gjithë kohës. Puna është e burrnia që thedi më përpara. Me qëndru pak burr në fund. Sepse ty s'ka për të bërë artist, ai stërkomshi që i punë e Marinit. Veja. Veja dhe letë mos ta marri vesh askush, po e di Marini. Edhe po se di ti Marini e di ti. Ti s'ke për të fletë gjumë rahat, vllai. S'ke për të pas ndërgjegjen e patë. S'ke për të fletë gjumë rahat. Unë do flet prapë gjumë rahat. Madje edhe pa e përfol. Se përflas fare atë që bëre ti. Ti s'ke për të fletë gjumë, unë do flet gjumë rahat. Aq më tepër dhe aq më keq kur bëhet e dukshme që ti po e pengon. Dhe këtu ke ne ke rast pafund valla. Kjo gjë nuk ndodh në teatr. Për fatin tim të madh, vazhdoj luj në teatr. Si është kjo Është diferenca midis Portokallisë dhe teatrit? Se janë ndryshe besoj. ajo është ndryshe, para ka kohë tjetër, ke një autor. Ke disa kolegë që kanë rënë dakord për të bërë një rol të caktuar. Mund të ketë kolegë që janë xhelos se ti mund të kesh atë rol, por deri këtu ka rolin e vet edhe ai. Nuk ka rëndësi më roli i madh, roli i vogël, ka rëndësi si e bën punën tënde. Po. Portokalli ka deadline vllai. Tipin e diel do të ndal me bomë qash. Shkurt fare. Po edhe teatri ka, apo s'ka? Teatri vllai ke i muaj e gjys, po unë se kam kohën e teatrit. Okay. Pra për të përgatit një vepër, ti minimalisht do kesh 3 javë. Dhe pa e marrë dhe për nga koha fizike që mund të të marrë teksti për ta mësuar. Unë këtu e mësoj dhunshëm, kam probleme me memorin e fat shkurtër. Në teatr vllai vetëm duke bë prova përballë me atë burrin, 3 Ja javë. ke mësu. Pa ke marrë më janë 3 javë. Po në Londra ve Hamletin më për 3 javë. Bën Hamletin, bën Richardin e tretë, bën Macbethin, veprat më madhore që mund të ketë toka. Kështu që atje e pak më komod, por ajo ka një gjë shumë të bukur që Portokallia ka në nivel më të ulët, që do të thotë. Këtu mund të jenë 5 minuta zjarfikës, po themi. Atë jam 2 orë. Jam 2 orë dikush tjetër, dhe kjo është shije pa matë. Është më vështirë? Ku janë skenë? Çfarë shikon rreth për qark, vllai, janë derivate të teatrit. Teatri vllai është aty për aty. Do thosh edhe këtu e ke spektatorin aty për aty. Në teatr ose të pakën kështu Ja, ty mund ta kthesh, mund. Këtu e kthen, apo që teknikisht, kurse atje përjetohet çdo ditë ndryshe i njëjti emocion. Kështu që për mua teatri është vllai ka qenë mjeti më i madh dhe më i mirë i komunikimit edhe në kohë luftrash. Napoleoni pyeste si është teatri, sepse i kishte mjetin më efikas të komunikimit dhe të propagandës. Po shumë kohën e grekëve të lartë, romakëve në të Po ishte i vetmi mjet komunikimi. Dhe përballje me popullin. Marino, një gjë mundon më shumë. Humori me politikën. Edhe në Portokalli ka ardhur duke u shtu. Gjithmonë. Tani, a ka ardhur si kërkesë apo si nevojë? Në fakt ka disa element sepse është shtuar. Për shembull, për momentin unë e kam lënë fare Lulzim Bashën, se s'është më faktor. Po në kohën që ishte Lulzim Basha dhe po të mos doja unë ta bëja u vetë bënte faktor. Që do të thotë, u morë vesh shumë shpejt, ishte i lexueshëm. Po kaq i lexueshëm është dhe Berisha. Po kaq i lexueshëm është dhe ky Fatos Nano, se u bë ndjej. Rama. Po kaq i lexueshëm ka qenë dhe Bamir Topi, i cili ka qenë më normali nga të gjitha që përmenda. Po. Problemi është që ne, siç edhe ju vetë, kemi kuptuar që populli shqiptar nuk është ai që duhet të jetë, po është ai që përpiqet të bëjë politikën që ju takon ta bëjnë ata. Neve marrim gjithë impresionet e tyre, marrim gjithë deklamimet e tyre dhe i përpunojmë si duam ne. Bëhemi dhe militant pa dashje.
Unë imitoj, po themi, Berishën, ai thot të vi turp. Po pse të vi turp, po përpiqem me të hap syt se si e mendoj unë se si e bën ai. Ai thot të vi turp. Je komunist, komunist me 2 gjysh në burg. Unë, 2 gjysh në burg. Komunist. Po nuk ka rëndësi kjo. E rëndësishme është që këta vllai e kanë çuar nivelin e turpit në këtë nivele tjera, që do të thotë, po ta shohësh, ka shumë mundësi që të pëlqejë më shumë një seancë parlamentare sa portokallia e asaj jave. A shef çfarë ndodh aty apo? Spektakël. Ore, po të tregoj që mund të ketë në parlament shqiptar 10 vetë që mund ta dinë alfabetin nga fillimi deri në fund, tjerë nuk e dinë. Ku gjet alfabetin? Alfabetin më nuk e dinë. Dhe ka shembuj sa të duash. Pra, po ta krahasosh me parlamentin e viteve 92-96, Ka qenë ca profesorë dhe. profesor më kishte qejf të dëgjoja kur komunikonin. Pavarësisht kahut politik, Nuk ka rëndësi, ti e kuptoje kush është të tërhiqnin në mënyrën se si flisin. Po tani janë botë dhunshëm. Ai Basha për shembull më mend që thoshte që do protestojmë dhunshëm në mënyrë paqësore. Ma përktheti mu këtë. Pa nuk është edhe ky humori për shkakun duke me politikën, a nuk është edhe kjo komerciale në vetvete domethënë? Ta jemi këta. Apo thjesht Vllai, e luni safe se me këto bë me qesha shumë. Zemra, ne kemi pasi parim bazë në Gjomarinën, që të mos që njerëzit mos kenë fare aludime ose dyshime, nëse do dilte Basha, po themi, ose Berisha, do dilte edhe Rama. Pra, nuk po duam t'i bim atit, po do i bim dhe këtit. Të ishin paralelizmin, të ishin Duhet të jenë të dy më vëlla, të dy kanë gabime, të dy janë politik, të dy bëjnë gjërat e tyre. Okej, po s'ka qenë Gjykimet kërkesë aty ty. nga thjesht. Gjithmonë ka qenë Edi Rama. Vllai, ne Sali kemi bërë Berisha. një numër ku në atë kohë do ju shëroj edhe komentet, se është dhe niveli pak i ulët i komenteve në këto numra. Ne kur ka qenë Flori, Portokalli kemi bë Rama Basha në krevat. Sepse Po, Rama e kam parë skeçin. tani. Ne nuk jemi idiot që e bëjmë. Por të mos thonë që jemi para rendës në ngjarjeve politike. Dhe t'jap shembull për këtë. Neve e bëm këtë, ai numër ka klikueshmëri, shikueshmëri pa parë, po komentet po t'ju vi turp. Po pse ne kemi fëmijë shtëpi? Ore thoshë, njëri e ke kap thelbin asaj që po bëjmë po. Ore ju kujtoni Se i përgjigje, për Jo, Edhe në kanë qenë YouTube, debat, 5 edhe në mesazhe. kanë qenë debat e Alban Dudushi. Ah, okay. Në debat. Okej. Dasha e kap thelbin ti thash se për çfarë bëhet fjalë. Ore ata janë ajo Janë krevati bashkë. është simbolik mor. Po janë në marrëveshje me njëri tjetrin, më kur do e kuptoni, më ore këta po shkojnë me njëri tjetrin. Ti duket sikur ata po luftojnë. Po jo më shpirt. Ishte, e tillë ishte. Dhe e tillë ishte gjithë politika asaj kohe, realisht. Tani ai më shan mua pse jam nga këtu e lart lakurish, po unë s'jam femër pa plak. Se unë s'kam qit gjinj. Kështu del në plazh. Po. Pashi goci dita me çfarë ta kthemi se kam seriozisht. Ha. Tak, E mirë? ajo e mirë, yll ishte. Okej. Po në zakonisht një thënë menja fyll e shtati pyll. Kishte vonë vetëm i rip tu. Rip, vetëm rip. Jo fund, rip. Rip dhe këtu. Po të ngrete dorën i dilshin gjitha. Dhe unë shtanga dhe thash, sa po mba mu, do të me ullëte, po që ti ullëte, be ullët ishte. Me heq fare. Që ishte, tha mu. I thash, po të thej përgjigje si e menoj. Kështu si e vesh ti me dal jashtë, i thash unë, nona ime nuk u zhvisht me bo dush. Po qa po da ligjesh, te i këtu mu vla, ore, më thuj ti mu, qa ka ngell mo me pa? Qa ka ngell mo me pa? Performance. Performancës më pse? Po performancë, po shiko, Po ç'a qëllimi ka pas o vlla dhe ti Vetë fakti që t'ka thonë çka keq i shef, ka fut kodin. interesantja për Ose njeriu. ka dash me ditë me vërtet, mos kene interes që po pshef shit. Ah, po. Se varet për ç'a qëllimi zhvesh. Edhe unë pas kam kthy përgjigjen e gabume. Se pas ke ka. Je lot pa punë. E ke lo. E bukur e kësaj pune është që mu më tremb fakti që kanë familjarë në shtëpi. Nuk e di që mund të reagoj një vlla i asaj. Nuk mund të nuk e kam atë problem. Nuk jemi as pravambetur përkundërzi, po ka i dinjitet. Për meshkujt mendoj, po e marr veten time. Më shumë të kënaq dikush që ka për të fshehur diçka se sa dikush që i ka nxjerr gjitha. Pra, e fantazia jote fillon punon pak. Se ndryshe, lakurisia ka qenë në çdo kohë njerëzimit. Njeriu lagurish lind. Lakurish lind. Edhe nuk ka asgjë të re, se Po. as kështu i them edhe një herë kur Ka bëjnë janë 3 palë, apo do.
është interesante. Po i ka dalë një qisë, ne mrava më rregull. Ajo është interesante, po sa shef është. Po nuk po flasim për hibrid. Po flasim për një njeri normal. Je e bukur, domethënë jem proporcional e gjitha vajzë, po ti ishe mbulu dhe ishe 10 herë më e bukur se ma lejo ta zhvilloj edhe unë fantazinë time për të zhvesh unë herë me sy. Jo ti është ti zhvesh edhe të pashëm, marrove punë. Kaq marrove punë, des, rradha. Dhe mos harro që fytyrat pranë i kemi ndryshe. Jemi njerëz ndryshëm, ka po Zoti me sorretër ndryshëm. Marino, ke menuar një herë të ikësh nga Shqipëria? Kur? Për gjithmonë. Kur? Kam pas mundësinë, kam provu ambasadat. Ke provu të ambasadë? 90-ën? 91 shkruaj që. Po, dolëm gjithë se më falni erdhi deri këtu, jashtëqitja. Kam provu anijet. Ke shku dhe me anijet? Dhe mbari. Dhe në 93-shin kisha mundësi të isha dhe në Amerikë. Jam i vetmi person që kam ngulur këmbë të mos iki. Edhe mund të shpjegoj që jam nga të vetmit persona që kam një zhgënjim shumë të madh. Je bo pishman? Jam bo pishman. Edhe ka dhe diçka tjetër. Nuk e di u ka rastis, besoj që në komunikimet në përtororjet sociale dalin sa që kanë 30 vjet që janë në Amerikë, dalin sa që kanë 30 vjet që janë në Kanada, 25, 20, t'jep dhe mena i ty. I thash një ojti ditë, o ti çon, unë po i bi mujt me kokë këtu ti m'jep mena atje. Ti ke zgjidh punët atje vëlla. Unë që po rri këtu, që po vuaj gjitha këto, me mua duhet flasësh për këtë punë. Jo të flasësh. Është vështirë që dikush jeton jashtë provojë realitetin, se prek. Se ka prek më zemra. Edhe jep mena, më se mirë është aty. Pse çka keni që çaj? Prek më zemra ime ti të më ikin 8 herë mrena ditës, mrena shfaqjes në teatr më ikin drita 8 herë. Hajde kape ti më kitarën, hajde kape më mikrofonin ti, hajde kape dhe herë personazhin nga fillimi ti. 8 herë burr pa fuskot. Dhe deri diku unë personalisht kam pas rezervat e mia edhe për këtë votë në diasporës, për këtë arsye. Se një person që rri jashtë, ka realitetin e vet, nuk mund të përcaktoj të ardhmen në një veni ca njerëz që jetojnë për ditë. Ca njerëz që kanë, po unë kjo është arsye, unë po i bi murit me kokë, sa e di unë ti s'ke për ta ditur kur se ti shef lajmet, apo e kam gabim. Ti shikon ose do marrësh informacion të ditën e fonit që ke nga ky vend, kupton se s'ka nuk e dhe faqe se ti. Shumica atyre njerëzve më vjen keq e them, i kputet filmi ditën që ka ik, se s'ka më kontakte me ne. E ka është realitet tjetër ajo burrë. Është kretë realitet tjetër. Domethënë, ku dëgjoni shkëtë? Po je bo pishmon domethënë. Po ti çka mbrapa do kishe ik. Shif, kam dhe i parim tjetër. Shumica e njerëzve që ikin jashtë thënë për fëmijët. Kjo nuk është e drejtë. Mund të shkosh për fëmijët dhe ty Zoti ta bëj sallall. Po jeta ime. Unë nuk jam këtu gjallë, unë nuk jam këtu për të mbajtur gjallë qenin vllai. Se nuk po vdes qenesh. Në këtë teori jam thonë. Do të jetosh paralel edhe për fëmijët, por mbi të gjitha për veten tënde sepse apo jetën më të lumtur fëmijët. Ime, po u shkatrova si njeri kaq shumë për fëmijët, s'do ken ku të mken fëmijët. Po, kjo është vërtet. Tani ty ja them nga eksperienca. Lindi që unë vendosa me shku jashtë. Okej, sepse këtu nuk pash as lloj driti, shilen sensin, okej? Dhe po ju them diçka që kur shkoj jashtë, që ofër fëmijët që domthon ti rritesh edhe vet aty. Fati i keq është. Fati i keq është ai që shkoi jashtë edhe vje këtu, domethënë i zbato të gjitha rregullat tani dhe vje këtu. Dhe mundohet me shkatruar që të gjitha. Se thot ai se në shtëpi time më bëj çfarë du, ajo është heron. Pra, unë mendoj që duhet vish nga jashtë, nga eksperienca, po, më thoj. Zemra ime, atje ai qytetari i devotshëm? Absolutisht po. Po edhe këtu. Patjetër ke qenë. Po. Këtu ke qenë, du atje. Patjetër. Atëre, devotshmëria jote nuk përkon fare me faktin që ti ke shku për fëmijët. Ti i devotshëm si qytetar. Dhe një qytetar i mirë, sillet mirë si në vendin e tij dhe në vendet e huaja. Absolutisht. Por kjo nuk ta cënon të drejtën ta jetosh jetën tënde, se Zoti ta ka dhënë ty jetën, o shpirt. Jo më kam jetuar jetën time, unë jam kënaq, nuk kam hongër bukë djathtë të moda aty për ditë. Jo, s'bëhet. Nuk kam flet poshtë urës siç janë legjendat ose që mund të ketë ndodhur me vërtetë dhe nuk i vej fare. Dhe vjen drejtën, kush e ka bërë. Dhe kam shkuar në vjen edhe më shumë keq. Nuk kam shku në një vend ku diskriminimi është dukshëm, aty është një vend që është aty e kupton që ti je në globalizim. Pra ti ke shku jashtë jo për emigrim, por si globalist. Pra, angles kanë një shprehje shumë bukur. Home is where you make it. Po. Shtëpia është aty ku e bë. Tani, gjithë ky planet, po e folnim off camera, është shumë i vogël. Edhe
Për shumë, mund vje keq që shumë shqiptarë zgjedhin që të shkojnë në për ca vene që janë klishe, janë gjithmonë një gjë, du të shkoj në Gjermani, du të shkoj në Angli, du të shkoj në për ato vene që tregoj preferencat e mia pastaj. Për shumë, unë kam zbulu që po të shkosh në Argjentinë, me vërtet mund të jetë keq, ose në gjë, po Nuk për është një, as pak vllai. po të shkosh në Argjentinë ti për 2 vjet bosh me pasaportë aty. Po. Ose ka edhe shumë vene tjera, për shumë mos si harro që janë Argentina, jug si fare, po, i sojesh aty, nuk është se jesën me kokë Ka poshtë. dhe akullin, ka dhe... Po, i sojesh, nuk është që jesën me kokë poshtë, i sojesh, e njëjta gjë është globi, do më bota ajo është. Kështu që janë ca vene, unë mendoj që jo që të mirë presin, po që të bojnë më uni tamam Qytetarë aty vendi. qytetarë, më kuptoj i këtë gjitha kushtet të bëjnë qytetarë, merrnin telefon, vle me ardhun aty, merrnin show, po t'isha morë me në i gjo, siç, okay? Thash, vlla, po se ketë nevojshme më bu. Tu me rrogë që nuk e ndjen nevojën për më morë me atë gjë tjetër. Po më burr. S'ke pse më valla. Pra, Po je i siguruar më burr. Mirë, tjetër, një gjë. Tjetër gjë është kur ishte në emigrim 90-ën, që hypshe Pikërisht, pra. si para historik, edhe nuk dihet se çat prisë, se ti kur ke shku, nuk ke shku, s'ke flet poshturë se ka qenë dikush që t'ka prit. Kurse në 90-ën shqiptarët ikën dhe u shpërndajnë në rrugë. absolutisht po. Po pra, se unë nuk e kam provuar atë lloj gjoje, por nuk ika me idenë që do ikë aty se do boj lekë, do rruj lekë që të kthehem në Shqipëri, jo më fare. Çfarë lekësh bëjmë ne, shkojmë në shëtisin e kena shëtila të vend, a kuptoj, jena kënaqsh me thon drejtën. Kena pa, kena hapur, kena pi, kena nuk e kena menuar me atë idenë që do kursej. Ka përshtypjen. Domethënë ajo kohë 90-ën normal që do mendosh për fëmijët sepse problemi është që problemi është që bjen në Grack dhe ti mund pra. Mund të vendosësh ca standardin identitate mas disa vitesh e pastaj të mendosh edhe për vendtate, po si duket mësohesh ashtu dhe gjithë jeta pastaj të ikën. Po pikërisht pra. Po thonë se i robru. Na shtajmë gjithë shqiptarët kanë hallë shtëpinë. Mi miku im danes, gazetar, kur ka ardhur në shtëpi time, do thonë, "Ej, pse i keni kaq problem këtë punë në shtëpi si më? Unë s'kam shtëpi tha. Unë rri me qira. Kam para tha, ha? Ishte gazetar. Kam para. Është metodë që ndjekin shpesh. Pse e keni? I thash sepse gjithë jetën kemi qenë me qira vlla. Gjithë jetën gjëja e parë që shkotën mend një shqiptar ishte shtëpia. Ndërkohë që në sistemin komunist ai ta siguronte shtëpinë, nuk kishte rëndësi kur. Jepshi qira simbolike. Jepshi qira simbolike. Madje edhe në mënyrë simbolike i blem dhe shtëpia. Tash te ministri fshirë kam bler shtëpinë 300 lekë. Ato që ishin xhibanone, po normal. Por duhet të them, jeta jonë valla, sa vlen jeta jonë. Se edhe unë kam qenë fëmijë. I mat, nëna ime, ytat, nëna jote, edhe gjithashtu kam bërë çmosin e tishin më mirë nga të gjithë. Aq sa kishim mundësi. Po, mundësi që kishim. Unë këto kushte ja kam plotsu të gjithë ne këtu që flasim, 10 herë më shumë se ç'kishte mundësi i mat me mi plotsu mua. Po unë e dija që atë po themi po ja fus kot. Atë karamelen zana ma sill dhe baba në mes. Atë njefshon. Atë njefshin të gjithë. Bravo, po. Dhe kishte edhe një gjë, duke qenë se ishin pothuajse të gjithë soi. Këtu nuk jam nostalgjik fare për atë kohë, por mbaj mend kemi qenë dhe më shok më burri dhe jot. Madje një shprehje në teatr kam përmend diku para sa kohësh me një postim, ishte që shokët e vërtet janë aty ke këndi lojrave vllai. Të gjithë të tjerët mas moshës fëmijërisë janë bashkëpunëtor. Nuk këtu ka humb shoqëria më. Po, vërtet. Këtu ka humb ajo thelbi i gjërave që mbajnë gjallë një person. Do thosh ti në telefon. Sojli? Eran Sojli? Më përshëndes më çfarë hapë. Koincidencë, seriozisht. Hapë. Dhe me vjen voçë thuaj që jemi ne që mos ashtu. Orlando. Olazi, ku jemi? Olazi ka qenë personazh i dytë. A di me gojom tu tash se jena tu xhiru dhe me Garage Lock me Renisin edhe gjeje me këtë tjetër. Edhe me Gendin po shpejt. Jo me Gendin po shpejt, po jena me Marinin vllai, kolegun tat. Marino Hanas. Ku jemi non, ku je? Po xhirojmë episod se Gendi nuk është. Aha. Edhe ja. Orlando si je më lale? Tiran po. Ti je po thot Marini. Mirë Marino, si je ti? Mirë shpirto, mirë. Ashtu më? E di. Si ashtu më? Ashtu pra? Mirë, je 400 breza aktori më me famë. Shqipni më i vjetri, je bo aktori vjetër apo? Ka dal një komshiu im 16 vjeç, bën 9 tekste për 4 ditë. Është ai më i famshëm Eran. Se je on camera, se më të shash në një gjë pak zotë. No, du
Nuk shaj, pse kur kom shaj dhe herë? Asnjëherë, jo, kur. A? Asnjëherë. Rando do jesh kthej, do pim kafe. Po, më. Ore, nis, si jema? Ku je më zemra? Do ta bëjmë atë kongën bashkë, për. Ta bëm pra. Po ti pas ka ardh, sa do rish? Po, unë do rri se do filloj gjotë time, këte? Ata. E pa mirë, pra, pasën ako. Kur dush ti, pim kafe, A? Do vi dhe unë, do jem zëri tret. Do mblidhen. bëjmë mbledhje kështu. Bëjmë mbledhje Fuqishme. çuna. Do mblidhen, ku dëgjon këtë javë nga fillimi i javës tjetër. Një gjo, gjejmë një neshë, se kështu është se bepi, gjatë dhe qonim neshën, ulim zonin e neshës e ne kërcet mua Në betu. zonën e birrës. Unë pa flasë muhabete serioze, Renison, si bojnë kështu, tamam, midis muhabete biznesi. Mirë, marim dhe ekonomisat edhe këto. Stafin, marim stafin, me vetë. Ekonomistat, jo ekonomistat, ba, ne në Po ç'ke vlla Marini mos e llogarit fare ti te biznesi vlla. Marini vjen për qef. drejt marina. Ai Randi modhja. I modhja Randi i modh. Vetëm me këto bugjetet e ministrive, Marin, me këto. Ba. Po them, jo këto. Je i modë, Lagë. Je i modë. Ne vetëm bugj kemi ngel të shi. Po që as bujq jo vllai. Bujku të paktën e merr e prashitat prasin në një ditë. Cowboys nga Amerika. Ja, Me prasin e dërt, luk televizorat me telenovela turke, me Pa. 100 lek. tash do bëhen ne të tre që jena këtu herë kena vendosur do bëhen kështu amish. O bo, do rrotullona vlla, do rrotullona vetës. Amish, ato ai komuniteti aty në Amerikë që dalin me qerre, me gjona. Jo se ka ki direkt lexova me event, kishin kap njonin që hajshin një komunitet që po ishte një Qa ashin njëri tjetrit. Po, jam kanë Jo lale, hajshin atë të mollit. Ishte rrugë. po. Ja të keqen vllai. Mira mirë se do shifen. Diko i shprehje kështu, thotë, shmutit datë. Lagë. Përshëndesim, Ase do përshëndesim me një gjona pastaj, okay? Unë më bëj telefon, se U bo. kam diçka. Okay. Okej vllai, përqafoj. Përshëndesim. Hajde, ciao. Gjithë mirë. Përqafoj fort, Gjithashtu lal, gjithashtu, atë që do shifemi, përqafoj. Respekte, do një gjohemi. qontën e bankës me vete dhe takojmë. Patjetër. Hajde. Ciao. Gjithë mirë, ciao. E Randi ishim mos fare. Ashima. Marin, qa do bësh me të ardhmen tate? E kam këtë pasigurt. Dhe më beso që jam shumë i prirur të vazhdojmë teatr se nuk e kam lënë kurrë. Dhe të krijoj një stabilitet se në fundit vllai ajo duhet të rrogë në shtëpi. Stabilitet është teatri, po thu, domethënë ti je i brëndshëm, po them. Po, i brënd. Unë Si funksionon se ka të brëndshëm, ka dhe me honorare. Unë punoj me kontrata fatshkutra, Po. madje edhe me teatrat e rrethave. Por ideja është që ti je rrogë që tani çfarë buk fëmijët e tjerë, pastaj tjerat kam projekte goxha të mira. Me thon drejtën. Mu pëlqen në thelb personi që del të tregon një histori vetëm, qoftë stand-up, qoftë monodram, duhet forcë e madhe, se ti jesh vetëm s'ken, duhet t'ja krijosh përfytyrimin për çdo gjë që ti do thuash. Sigurisht që ka marrë shumë hov, po për fat madh unë kam qenë i pari që kam bërë stand-upin në Shqipëri. Besoj se e kuptoj dhe di me besoj, gjithmonë Po pra, besoj. është zhanë që se bëjnë të gjithë. Minimalisht besoj unë, me atë ignorancën time, Me thon drejtën, modeste, edhe diturin time modeste, se thash ignorancën modeste, dola shkon. portaci mod pastaj. Ja. Po duhet ti shkruash vetë, por apo s'është. Ajo është. Besoj se ka i stand-up i monodram që Jo, ta shkruaj stand-upi. tjetër, ku dëgjon. Stand-upi vllai është e para punë duhet ta shkruash vetë, e dyta nuk është domosdoshme patjetër të kesh se s'bën një personazh për këtë, pra mund dalësh Marin. Unë e kam provuar në të gjitha mënyrat, qoftë si personazh, qoftë si Marin, po më beso që komunikimi më i mirë për të bërë stand-upin është ky që po bëjmë ne sot. Pra, edhe kur bëhet fjalë për zgjuarsi dhe për mënyrën se si ti komunikon, mund të flasë në gjuhë letrare, por edhe në jargon vlla, se këta janë njerëzit, me këta kemi të bëjmë. Po, ç'a. Me këta kemi të bëjmë dhe kështu duan të flasin. Fundja
Asnjë gjë të keqe s'ka kur komunikon njeriu në zhargon. Puna është që si do të thyejmë barrierat, kam pa aty në internet disa të çuna që nuk bëjnë keq, po si do të thyejmë barrierën e komunikimit kur bëhet fjalë për seksin, për homoseksualizmin, për homofobizmin dhe shumë element tjerë. Për shembull, në çdo stand-up në Amerikë, tani që po flasim, ai flet në mënyrën më të lirshme të mundshme, siç flasin çunat poshtë lagja. Rëndësi ka që ai ka një element bukur, humorin mes. Ne jemi akoma popull që e kontestojmë këtë. Në fakt jemi një 30 vite mbrapa për sa i përket çështjes së standardit që duhet të ketë stand-upi. Ama e pranojnë jetën e përditshme. Po. Po, nuk e pranojnë në skenë. A do të them diçka para një 3 javësh, atje në Shkodër, te lokali i një miku tim, bashkë me të bëm një stand-up pa doreza. Vllai, jo vetëm që vazhdojnë ta kërkojnë tani, pra kam fol la pa la. Ashtu siç e kam menduar dhe ashtu siç ka ndodhur ose ashtu si desha unë t'ja tregoj historinë. Ishte më shumë femër se meshkuj. Vllai e kanë mirë prit shumë mirë. Përse atëherë duhet veshim gjëra të cilat ndoshta duken të pak artificiale, që do të thotë mu më pëlqen të bëj humor, pa pas banalitete. Po varet kush konsiderohet banal. Pra ne mora të shembullin që parë. Nuk ka kuptim ti thuash Renisit, ndërkohë që jemi po kaq shok, ndërkohë që nuk flasim kështu atje jashtë, ti them, o Renis më mërzite. E them dhe këtë, po e them kur Renis dhe i Renis më çfarë trave, po shikoj po mohabet. Pra, e kuptoj atë logjikën. Edhe neve po fillojmë ta marrim pak nga pak këtë, po ndërkohë bota ka shumë vite që e bën. Për shembull, po dëgjosh Robin Williams, një nga burrat më humoristë që ka pas kjo tokë, që stand-upin që e ka edhe në për YouTube e tjerë, ai bën monologun e vaginës o burri dhe. Se si bën një burr para vaginës, pa është mrekulli o burr. Edhe është gjithë salla mbrapsht dhe janë të gjithë salla përveç se njerëz normal ka dhe intelektualë aty, ata që ishin më shumë. Normal. Sepse kështu është historia, kështu është e vërteta. Shumë normal. Ky e ngri në nivel estetik, dhe ta ngresh nivel estetik nuk do të thotë që mos flasësh pisët, sepse kështu ndodh. Po. Ka që thjesht është. Këtë do të kalojmë. Mendoj se Këtë do më po, ke stand-upi do më fokusu. Stand-upin për momentin, po Renis me të gënjy vllai, me të thonë të vërtetën. Kam dhe 3-4 projekte teatrore dhe nuk e di se kur do ta gjej këtë mundësinë. Janë 2 festivale stand-upit të cilat unë duhet t'i shkruaj dhe duhet të jenë të dy të ndryshëm. Nëse ne turojmë suksese, Unë isha shumë i lumtur sot që isha këtu. faleminderit që erdhe. Seriozisht. Because I love you, man. We love you too. I papar. Për zotin ju du shumë se jeni jo vetëm talentum edhe kjo që bëni vllai ka rrezikshmërinë, por ka edhe të bukurën e saj. Do të më nda menen, është shumë. Duhet me ndameni. Ne është më e thjeshtë se sa stërmendojmë ne, se këto artistët e kanë që këtë. Jo vlla, po nuk u bëm këtë mënyrë siç po e bëni, jo nuk merr vlerë. Nuk merr vlerë. Ka dhe podcaste të këtij lloji që përpiqen sigurisht që ka vend në sale, po përpiqen më shumë tim politik. Tu i ka ardhur shqiptarëve, ty Aneti. Ne duhet të flasim për tema që janë konkrete për popullin valla. Konkrete çfarë shqetëson, si e mendojmë, tema të prekshme. Tash i trim të filozofojmë çfarë tha ai ky se ky mund Kena sa dush emision. Biseda të lirshme, është më e bukur se tema nxjerr temën. Jo, po prandaj janë ato emisionet e famshme në Amerikë, se një aktor aty përballë, un kam qesh me lot me këtë Liam Neeson. Ky ka bën një 4 seri kështu Taken. Po. Sa hyri i saj. Sa aktori ani e prezantoi, tha, kam vetëm një pyetje, tha, mund të jetë dhe e fundit. Po e thaj. O që halli kanë me familjen ta se këta. Do më të vra familjes, do i kesh bënë i gjopë, është shumë e bukur. Iku rap vetaj. Po du të them në këtë nivel do të jenë apo këtë? Patjetër. Po qenë kështu pastaj që hajde flasim se çfarë do bëj ky me qeverinë, se ai që është në opozitë. Po ka kush e bën këto muhabete, politikanët janë mjeshtë. Ky ka qenë gjithmonë problemi jon, po kemi marrë ne me atë që duhet bëjnë ata. E the që po. Ose dha rëndësi i ulet kompleta ajo rëndësia dhe autoriteti. Realisht për mua deri tash është podcasti më i dashur. Faleminderit shumë. E kam seriozisht edhe them se është kaq i lirshëm është ky komunikimi, kaq shumë qytetar dhe i thjesht në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndryshe pastaj Shumë faleminderit.
Ju du shumë. Respekt valla. Gjithashtu Faleminderit do- shumë. do Fal, ti them edhe unë dy qona se është edhe episodi fundit me Patjetër, mua. patjetër. Nuk e heq as i presje. Mirupafshim. Nuk e Sa të fikim kamerat, presje Marinit realisht, por në këtë lloj versioni se kisha pa veten Garage Lock, pra me bashk prezantu ose me bashk bisedu. Pra jo si i ftu, po sinqerisht është diçka shumë inovatore. Edhe pse është kaq e thjeshtë, është shumë inovatore. Rosh, faleminderit. Shumë gjë e Rosh. bukur. Ky podcast u bën nga të tërë. Të them dhe unë dy fjalë, me që Po thuaj, podcast si ky edhe unë s'kisha pa. ne nuk jemi më të mirë. Ne nuk jemi më të mirë. Pa qesh shumë, çarçafi madhërisëm i modestisht. Ço të them unë tash? Jo, s'keç atë. Jo, Jo, bëjmë shaka, për te shakave, Është vërtet podcastin kaq. ne bëjnë, është kimia që krijohet rreth kësaj tavolinesh. Vërtet Po vlla, shumë më thjesht se sa kaq, njerëzit mund të filozofojnë, mund të vrasin mendën si do, pse do. Thjesht, bisedë, më. thjesht bëhet muhabet kaq. Do je është ti, Adi Krasta, Ardi, jo. Jo, fal, është vjen. Arditi, Je- pse jam reizi, pse është reizi, pse jam unë. Që nuk më. Ku është rris? Faleminderit të gjithëve, ju duam shumë, shihemi në episodin Respekt tjetër. të gjithëve. Ciao.